Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Robert Çitozi është një profesor në Universitetin e Sporteve të Tiranës, por përveç se mësimdhënies, ai në jetën dhe karrierën e vet ka pasur disa stacione shumë interesante si sportist, si një personazh madje edhe në media si moderator, dhe një personazh midis politikës edhe jetës akademike. Kam kënaqësinë ta kem sot Robert Çitozin dhe të zhvilloj me të një bisedë, jam i bindur do jetë një bisedë shumë dimensionale, shumë interesante për atë që ai ka bërë në jetë. Robert Çitozi, të falenderoj shumë që je në emisionin tim. Të falenderoj dhe unë, Landi, besoj është hera e dytë që unë kam nderin të jem në emisionet e tua. E prita me kënaqësi ftesën dhe besoj që do të jetë një bisedë, siç ju e thatë, një jetëshkrim i imi në të gjithë dimensionet të artit, të sportit, të politikës, por mbi të gjitha të akademizmit, ku jeta ime prej 37 vjetësh është dedikuar aty, po dhe jo vetëm. Jam i bindur që ata që po të shikojnë tani thotë, ku e kam parë unë këtë zë, këtë pamje, ku e kam parë unë këtë, po do ta zbulojmë pak më vonë. Si pyetje parë hyrëse, ju jeni profesor në Universitetin e Sporteve dhe një nga arsyet që kam ftuar sot është edhe rritja e ndërgjegjësimit të shumë njerëzve në shoqërinë shqiptare që të ushtrojnë me sport, të ushqehen mirë dhe të mendojnë kështu të jetojnë sa më gjatë. Po që të jetojnë sa më gjatë, duan të bëjnë një jetë cilësore. Sigurisht. E ka rritur Shqipëria, e ka rritur shoqëria jonë këtë? Nëse bëjmë krahasimin me studimet e fundit që ne kemi bërë me popullatën si Universiteti i Sporteve, kemi shumë për të bërë. Po them kampioni në Ballkan është Sllovenia, Kroacia që kanë një përqindje shumë të lartë të aktivizimit. Sllovenia në Ballkan. Patjetër, patjetër. Çfarë indikatorësh kanë ata që krahasim me ne? Mbi 65% e popullatës plotëson të gjithë rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë apo organizatave të shëndetit për nivelin e aktivitetit fizik për shëndet gjatë ditës dhe gjatë Ata 65%. Po ne diçka më shumë janë shifra të cilët më mirë mos t'i themi. Po ne? Ne ata na thuaj një shifër. Tashti janë shifra tek 25-30% që ne 25-30%. Ne si ndoshta nuk është thjesht mos dëshira e jonë, por ndoshta ka nevojë për më shumë ndërgjegjësim, ka nevojë që ne faktorët, po themi akademik, të cilët promovojmë me profesionalizmin tonë aktivitetin fizik për shëndet, duhet bëjmë më shumë. Universiteti ynë po përpiqet të jetë prezent, ndoshta, jo ndoshta, po patjetër dhe ky emisioni juaj është një moment promovimi për aktivitetin fizik për shëndet. Sigurisht që do të ishte një diskutim i gjatë, jemi në epokën e digitalizimit të teknologjisë, ka shumë të mira pa diskutim teknologjia, por ka rritur tej mase jetën sedentare apo mungesën e aktivitetit fizik. Dje kisha mësim në një universitet pasdite dhe po i shfaqja një video të eksodit të viteve marsit të 91-shit. Nga YouTube-i. Edhe po i thoja, miqtë e mi, sepse tema ishte shëndeti në shekullin e 21 dhe problematika kryesore është mbipesha dhe obeziteti. Ky ishte leksioni. Dhe i thash, më gjeni një shqiptar në këto mijëra baballar tuajt ndoshta apo kushurin tuajt që janë në këtë anije dhe më gjeni një obez. Po sepse s'kishit për të ngrënë. I thash nuk është vetëm cilësia e ushqimit, por po do hecnim, do shkonim punë vetëm në këmbë, ke shokët do shkonim në këmbë, ke shoqja do shkonim në këmbë, nuk kishim ashensorin, bënim atë xhiron që vetëm ajo xhiro mbrëmjes mund të ishte një 12.000 apo 15.000 hapa, kur njerëzit sot shikojnë telefonin e thot kam realizuar objektivin e ditës 6.000 hapa. Ne 6.000 hapa e kishim vetëm një vajtje deri ke korpusi universitetit. Pa ajo jetë ishte më cilësore se sa tani? Unë nuk dua të them që jeta ishte më cilësore, por palëvizshmëria dhe kequshqyerja, atëherë kishim mangësi në ushqim, por sot kemi gjithçka, po a është ky ushqim cilësor? Do të thënë 25% e shqiptarëve sot merren me aktivitet fizik. Diçka e tillë që unë besoj që të gjithë bashkë kemi misionin për të rritur ndërgjegjësimin, për të mundësuar që nga lindja deri në, po them, deri në moshim, shqiptarët ta kuptojnë që cilësia e jetës nuk është një makinë e shtrenjtë, cilësia e jetës nuk është thjesht një apartament më i bukur në Tiranë, Cilësia e jetës nuk është që të shkosh ke furri i bukës 100 metra larg dhe të bësh show nëpër rrugicat e lagjes se ti ke një makinë. Cilësia e jetës është t'i gëzosh të gjithë benefitet financiare që mund të kesh krijuar në rrugë të ndershme dhe legale, por dhe të kesh një këmbanë alarmi. Ti duhet të ecësh, ti duhet të lëvizësh, ti duhet të bësh aktivitet fizik, ti duhet të dish që çdo vit mbas moshës 35-40 vjeç kemi një rënie natyrale, ne nuk mund ta shmangim dot plakjen, po ne mund ta parandalojmë, mund ta ngadalësojmë atë. Dhe të gjithë benefitet që ti ke krijuar me punën, me investimin, në arsimimin tënd dhe në gjithçka tjetër, ta shijosh pse jo, siç ju thatë në fillim, sa më gjatë, me një cilësi jete, të kënaqesh me nipërit e tu, me fëmijët e tu, të shoh arritjet, të bëhesh dhe stërgjysh dhe stërgjyshe mundësisht, dhe shpesh herë kur miqtë të mitë e kanë kaluar këtë fazë, janë bërë gjysh disa nga kolegët e mi, i them ti je më i lumturi i botës, se mund të kemi miq dhe shokë që akoma s'janë martuar, që akoma s'janë bërë prind. Sa hapa bën ti, ti si profesor? Atëherë, unë dua që të jem i saktë dhe i vërtetë, sepse jam para syve të njerëzve çdo pasdite. Duke hequr aktivitetin gjatë punës, pra lëvizjet e mia, do aq sa mund të jenë në universitet, unë kam një target, ose një objektiv, prej 2 vjetësh e gjysë, kam bërë një transformim total të fizikut tim, kam humbur 35 kile, për 2 vjet e gjysë, sepse unë jap një nga lëndët bazë që unë jap në universitet, është dietologjia sportive, apo sport nutrition, po. Siç njihet në rrethet akademike, dhe vendosa të bëj një ndryshim të fortë me veten, sepse kisha një problem, pata një problem shumë të madh me hernien diskale. Tashi një pedagog i cili i jep dietologjinë sportive, ti duhet të jesh ai modeli për atë që thua, duhet transformosh në radhë parë trupin tënd. Pa diskutim. Po si shkoje ti me 35 kg më shumë në auditor? Çfarë u thoshe studentëve? I thoja që në këtë moshë që unë jam, 57-8 vjeç, metabolizmi bie, shkalla djegjes jo, jo, yndyrnave. Si shkoje plus 35 unë, jo tani ja, pra, tani je tani je në rregull ti. Këtë po them. I thoja, përpiqesha, edhe vesi gjithmonë përpiqet justifikohet. Ja unë fillova cigaren kur humba një pjesëtar të familjes, por pastaj humba punën dhe cigarja vazhdoi, dhe pastaj vazhdojnë ato humoret që gjëja më e lehtë në botë është të lesh duhanin. Do thënë, unë e kam unë e kam lënë 2000 herë gjatë gjithë jetës. Do të thënë, radhë parë ti u ndërgjegjësove vet, sepse pata, pata, pata një problem shumë të fortë me shëndetin. Po të them, isha gati për të zbrit me barrel nga shtëpia që e motrës time në, në Malin e Robit, aty shkojmë kur ata janë në Danimark, edhe thash, ky është momenti që ti, përpara vetes, përpara familjes tënde, sepse je edhe modeli për fëmijët e tu në radhë parë, dhe para studentëve tu, ti do të tregosh që ai mjeku turk që shkova bëra vizitën, fjala parë, surgery. I thash, doktor, direkt operacion. Doktor, i thash, po prit më herë. Ha, tha, çfarë do më thuash? Çfarë ke lexuar në Google? Pa ai nuk e dinte kush isha. Jo, i thash, unë nuk do të lexoj, nuk do të them çfarë kam lexuar në Google, por kam një jetë që lexoj, kam bërë me profesor ekselent anatomin, fiziologjin, pse tha çfarë jeni? I thash, unë jam pedagog, pedagog në një universitet. Atëherë i thash, a mundem do të unë të punoj me parimin e mekanikës, po themi, ato vertebrat që shtypen nga pesha dhe disku intervertebral del dhe prek nervin, a mundem do të unë tul peshën dhe si parimi makinës, kur ti vendos më shumë, shkatron amortizatorët, grushtat, drejtusit, krahët, po thash një proces shumë i gjatë thash, dhe shumë i vështirë, po unë do t'ja filloj, thash, dhe do shihemi. Mas një viti, që unë kisha humbur gati 15 kg dhe rekomandohet 3 deri në 5 kg në muaj, ne shikojmë shpeshherë i dashur Land, unë s'dua të hedh poshtë kërkënd që lexon dhe përpiqet, po shpeshherë shikoj që në media, jo në median tuaj, por në media ftohen dhe njerëz të cilët nuk kanë absolutisht asnjë nivel shkollimi që të argumentojnë dhe japin këshilla që ti, ose sidomos online, që ti mund të humbësh 20 kile në muaj. Çfarë efektesh, çfarë problemesh, çfarë efektesh është 3 deri në 5 kg deri në 5 kg. Po, 3 deri në 5 kg në muaj. Në muaj maksimumi. Maksimumi. E cila çelësi i artë është aktivitet fizik dhe duke kontrolluar kaloritë që ti merr nëpërmjet ushqimit, pra të vesh në balancë, nëse ti, dhe unë besoj që ju jeni në ekuilibër me peshën tuaj, nëse ajo që ti konsumon në ushqimin, pra kalorazhi që merr, është i barabartë me atë që ti djeg, Je ky Lant, i freskët, i ri, i fortë, që unë gjithmonë kalojnë vitet dhe të shikoj që pavarësisht se je në një punë që duket jo fizike dhe jo me intensitet, por më duket që ju mendoni për veten. Po, po. Pra, për t'ju përgjigjur pyetjes, unë bëj 15.000 hapa minimalisht. 15.000. Po, të cilat i bëj 10 deri në 12.000. Kemi një bulevard të ri ke zona ku unë banoj, tek ish stacioni i trenit. Unë jam pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Atëherë bëj dy vajtje deri në fund, vajtje ardhje, janë rreth 8000 hapa. Pastaj vazhdoj, shpeshherë takohemi bashkë, diku ke piaca, kthehem ke rruga Mine Peza dhe kur shkoj në shtëpi jam 10 deri 11000 hapa. Pastaj në shtëpi, pa pistë vrapimi, pra dua të jap dhe modelin që jo paraja të bën ty të ndryshosh stilin e jetesës. Tek dhoma ime, përpara pasqyrës, sepse ngaherë njeriu do të shofi dhe ndryshim, jo, filloj edhe vrapoj në vend. Bëj 2000, ndaloj, bëj pak stretching, hapje, lëvizje, bëj 2000 të vjet me këtë ritëm. Kam që nga dhjetori i vitit 2024, 20, po, nga dhjetori 2024-s. Dhe ndryshimi më thelbësor, që mos ta zhvendos në dietologji emisionin, është që një miku im, që unë nuk po përmend emra, po nëse ma lejon dhe mund ta them, po, sepse do ta përmend gjatë rrugës që kam punuar tek ai biznes, tek Bar Restaurant London, një nga pronarët, Ylli Gramatiku, është një shembull i jashtëzakonshëm se si një 70 vjeçar mbaron masterin e parë për dietologjinë në Universitetin e Bujqësor. Po. Unë kam pas fatin të isha një nga ekspertët e jashtëm për ta miratuar këtë program i caktuar nga Ministria e Arsimit. Dhe Ylli shpeshherë del në media dhe çfarë thotë e ka bërë në trupin e tij. Pra ai nuk lëshon receta për të tjerët, po tregon transformimin dhe ndryshimin modelin e tij. Dhe ai thonte që një jetë e shëndetshme është që të kthehemi në origjinën e të parëve. Pra të ham asgjë nga industria, çfarë prodhon industria, pra asgjë nga produktet që krijon industria. Jetën të parëve kështu neandertal. Pra fruta dhe perime. Pra fruta dhe perime. Jo mish, jo vezë, jo peshk, jo pasta, jo alkool. Do të ham bar. Jo, jo bar, jo bar. Fruta, pse? Po të hash mango, nuk është bar. Është 8000 lekë kilja. Po të hash fruta ekzotike, janë nga 10-15 mijë lekë kilja. Dje unë bleva një kile edhe gati gati debat në shtëpi çfarë ke bërë, i thash i solla fëmijëve qershi, o zonja ime. Po sa ishin 9000, jo ishin 7500, kishin ra pak. Pra, ky bari një kilogram ishte dje. Ishte 7500. Dje, po jo po ishte e ulur dhe mbaroi arka për 2 orë, që do thotë, ne që qahemi çdo ditë që s'kemi, sapo unë biles duhet i thoja të... Qershin duhet pasur kujdes se një president i Amerikës ka vdekur me overdose qershie, ti e di këtë. Tash ti, ti më the, më lejo të drejtohem me ti si mik, ti më the të ham bar, unë nuk po them bar. Unë po them fruta dhe perime dhe mos marrim ato konservantët, ato të gjitha kimikatet që vendosen në ushqime, patatina, po themi, që shpesh, po fëmijët tanë, fëmijët tanë, përpara një fruti të sezonit, dhe rekomandohet frutat e sezonit, jo rrushin në janar, por kur e ka periudhën, gushtator, po them, do të marri patatinën, ti e blekët, shko ble diçka, ça ke qef, dhe ai do të vi me patatinë, barbecue, apo me patatinë me diçka, dhe po të lexosh atë label që quhet apo etiketën, fillon, ka natrium, ka këtë, ka këtë, ka këtë, ka këtë, ka yndyrna të ngopura, ka E322, E255 konservant që të cilët shpeshherë vendosen për të të bërë të varur ty nga ai ushqim. Për të bërë të varur? Po, një lloj, si të krijon varësi. Okej, kemi disa fotografi që ta, ta përzim bisedën. Jepi. Dy... Ça pa dhe? Okej, më le pak mundësi të merr me frymë. Këto janë prindrit? Këto janë prindrit. Si quhen prindrit? Po, nis nga nëna, të dy nga Kruja. Të dy nga Kruja. Të dy lindur në Krujë, por jetuar gjatë në Tiranë. Nëna të dy kanë ndruar jetë, nëna në vitin 2000, 57 vjeç. Shumë e re. Kur mendoj vetë që kam kaluar 60 në 14 prill, mendoj sa i re ka qenë. Babai, Xheladin Çitozi, inxhinier miniere, një nga Krijuesit e minierës së Mëzezit, që në hapje, drejtor miniere, kryeinxhinier, shef i sigurimit teknik, një burrë shumë kërkues, me ne dy fmit, mua dhe motrën, që sot prej 34 vjetësh më mungon dhe ajo, është drejtoreshë inxhinierike në një kompani Geo, quhet, në Kopenhagen. Shpeshherë bënte humor dhe më thonte, ne ishim një vit e gjysë diferencë, po në shkollë ishim një vit. Pra nëse ime motër ishte në klasë dytë, unë isha në klasë parë. Dhe më thonte, të dy keni dalë gjitha dhjeta, po dhjetat e Ditës, Lindita quhet motra, janë më të mëdhaja. Edhe ndjesha. Po pse? Po sepse shikonte që unë merrja 10 duke qenë dhe në shkollë dhe në sport. Motra ishte në duke mësuar gjithë ditën, por ishte ke shkencat eksakte. Edhe një krenari, një model i jetës time për të ndjekur. Një çift që u deshën fort me mënyrën e tyre, që kanë kaluar shumë sakrifica, sepse mamaja ka qenë shpeshherë shumë e sëmurë, edhe një nga pengjet e jetës time, jam kthyer prej saj, prej shëndetit saj nga Gjermania, por nga pengjet ishte që nuk më pat martuar me fëmijë. Të kuptoj shumë mirë. Ndërsa babai jetoi me familjen time edhe 10 vjet të tjera mas nënës, pra i ndroi jetë në vitin 2010 dhe të dy kanë qenë dhe janë elemente të fuqishme, krenarie, modelesh për të ndjekur, por si çdo djalë, marrëdhënia ka qenë me atë zonjë, që për mua është nga gratë më të bukura në botë, si nëna juaj për ju, dhe gjithmonë i them studentëve një fjalë, kur diskutohet për prindërit. E kam lexuar në anglisht, mos e merrni si postulat që po e them unë, por Zoti nuk mund të rrinte në çdo moment në tokë dhe për këtë arsye ai krijoi nënat. Një nga ato ishte. Të kuptoj shumë mirë, i kuptoj shumë mirë edhe lotët e tu. Foto tjetër. Nga gjitha fotot fëmijë, unë zgjodha këtë. Ja, më thonin gjithmonë, ta ka lëpirë Viçi, bullizohesha i vogël. Të bullizonin, ë? Po, ja me atë, me atë kreshtën aty. Ajo është, Sikur... ajo është identitet. Ai është identitet. E kam nga babi, besoj atë. Po çun bukurosh edhe i interit që fëmijë? Nuk dua ta them që fëmijë, po dua të them nga shkolla e mesme. Po pse? Kishte arsye apo në një shok i ngushtë i imi si vlla, ishte me Interin, futbollist. Edhe fillova dhe unë të shkoja mbas tij, ne kishim edhe shok që ishim me Liverpoolin, që s'e kisha dëgjuar ndonjëherë në kohën para 90-ës, ç'është Liverpooli. Vitet 80. Po se s'para kishim. E, po se vitet 80 kë... pikërisht. Mbizotëruan. Eksakt. Edhe s'kishim informacionin e plot, kështu që sigurisht që e kam bërë unë këtë bluzën. E, duket e. Ashtu, pa diskutim, sepse nuk mund të them kam pas një golf në vitin, këtu i bie të jem 6 vjeç, në vitin 72, por... Jo, kush kishte bërë golfin do futej në burg. I lumtur që jemi kampion të Serisë A, thuhet jeni kampion se janë të ato okay. tjerat janë zero fare me Milan e me Napoli e me ja, po marr dhe një me Juven e me po marr dhe një kusur e keni e keni marr kot tani po marr dhe një negativitet në thonjza që nëse do të pyesësh ke probleme me zemrën pyetja e dytë është mos jeni gjë interist Pra Interi ka ca amplituda, ca sinusoida kaq të forta, po si duket kjo na bën që ta duam shumë. Ka uljet e ngritjet e veta. Po ti që ke bërë tifoz në vitet 80, po. që Seria A ishte kampionati më i mirë në botë, edhe çdo skuadër, edhe ato skuadra edhe nga fundi kishin tre futbollista të kombëtares Brazilit, për shembull. Pa diskutim. Apo Interi tre gjigant të kombëtares gjermane. Matthäus, Bremen dhe Klinsmann. Dhe Klinsmann, tre gjigant. Yjet e futbollit botëror dhe i kishte Interi dhe prapë s'dilte kampion, dilte Milani se kishte tre holandezët, për shembull po them, ë. Po, shiko, nëse edhe tifozllëku quhet një nga llojet e dashurisë, ti e do gjënë me gjithë ulje-ngritjet e veta, unë nuk jam betuar në kishë që në të mirë, në të keq, në fitore apo në humbje, unë do të jem me ty, Po me Interin, me Interin e ke pasur në zemër, ë? E kam pas dhe vazhdoj ta kem, edhe kam jetu me emocion të jashtëzakonshëm. Sportist kam qenë me Partizanin. Do të pyes po me ke tifoz në futboll? Ë të të them tashti mos të më marrin për ters sportistët apo dashamirësit e Partizanit, po me Tiranë. Me Tiranë. Po. Po, nga Kruja vjen me Tiranë. Po tashti. Kur të luaj me Kastriotin do të jem. Tani, ajo që mua më bie në sy është të gjitha dhjetat, domethënë kjo është shkolla e mesme. Kjo është shkolla e mesme teknologjike, specialiteti teknologji kimike. Berti, si ke nxjerrë tëra dhjeta tani dhe unë kam qenë nxënës i mirë, po tëra dhjeta këtu ka një problem. Po, ka një problem. Ka një problem tani, s'mund t'i nxjerrësh tëra dhjeta, ka diçka. Ka një problem që prap student më kanë pyetur, atëherë nuk ke shkuar në kinema, nuk ke shkuar në teatër, nuk ke shkuar, nuk ke pasur shoqe apo mikesh, nuk, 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 nuk ke shkuar në sport, i thash jo, këto nota kanë dalë, përmenda në fillim konseguencën dhe atë këmbguljen e babait po. për një arsye, jo për dalë me dhjetë lëndë. Por, meqenëse ne kishim një problem biografik, Babai thonte unë dal mëngjes dhe kthehem në fund të javës nga miniera. Me ato problemet, shëmbjet, avaritë etj etj. Nuk kam mik tjetër veç minatorëve në jetë. Atëherë, miku më i ngushtë që do t'ju hapi portat është mësimi, mësimi dhe notat që ju do nxirrni. Pra na kishte krijuar një ndërgjegjësim, por sidomos unë ndiqja time motër. Unë ndiqja time motër. Në këtë kohë që unë isha në shkollën teknologjike, ajo ishte një nga nxënëset ekselente të gjimnazit Ismail Qemali. Dhe punonim fort, ajo ka qenë mësusja ime pa pagesë. Tani, pra, këtu për provimin e lirimit, që është ajo? Njohuri të marksizëm-leninizmit, teknologji kimike. E leninizm, se po, po. Ti ke marrë marksizëm 10? Po pse mos ta merrja 10? Ke marrë, mësoj me vërtet mirë? Po sepse ajo nota, po? shumë shok, kolegë të mitë, po? i ka penalizuar që nëse do të ishte poshtë tetës, ti nuk merrje shkollën e lartë, sikur t'i kishe të gjitha dhjeta. Se kështu ishte? Po, kështu ishte. Nëse është 7, ti penalizoheshe për shkollën e lartë. Nuk, ti kish, nuk kishe formimin e duhur. A nuk e dija këtë, unë, pse dhe, që qoftë se, domethënë, qoftë se... Ishte 7, të gjitha ato le të ishin 10, ty nuk të dilte shkolla. Një nga drejtuesit e universitetit tim, po? një natyrë rebele, po e them rektori, e ke investuar, ka pas këtë problem, intervistuar dhe është detyruar të bëj një vit tjetër në një shkollë Pa shkëputje nga puna. A rektori, rektori po, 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 të bëj edhe vitin e pa. Po, natyrë rebele, diçka ka bërë që nuk ja ka nxjerrë. Shumë e bukur kjo. Dhe që ka përmirësuar vetëm atë notë për të qenë një nga profesorët më ekselent kur unë kam qenë student dhe sot drejtuesi i institucionit tim. Shumë shumë Dhe do të thotë midis sportit dhe shkollës, midis një babai që kërkonte shumë fort, nuk po të them që do kisha një problem nëse do dilja ndryshe, por që kërkonte me po si ja bëje ti ishe dhe sportist edhe me tëra dhjeta? Me pak orë gjumi, me shumë punë, me natyrën time që... Se ishte dhe e shtuna mësim atëherë, nuk ishte dy Ishte dhe e shtuna mësim dhe vetëm e diela. Ishte e shtuna mbas dite, pushimi jonë dhe e diela. Po pra, se sot fillojnë të premten harrojnë të hënën shkojnë. Dhe dua të them që ka qenë një shkollë e jashtëzakonshme dhe një nga gjërat kryesore që dua të përmend është që ka qenë një shkollë që ka pas rreth 30 laboratore. Po. Ne kemi pas brezi i fundit i mësuesve që kishin mbaruar në në Poloni, në në Bashkimin Sovjetik të asaj kohe. Në lindje. Në lindje. Ekselent, unë i quaj pedagog, jo mësues, jo se mësues, është një titull jashtëzakonisht i nderuar. Zonja ime është mësuese tek gjimnazi Petro Nini, por kujtoj me nostalgji të gjithë atë plejadë mësuesish. Drejtori i shkollës Hektor Hektor Vebiu. A Vebiu. Një po, burrë i jashtëzakonshëm. Kjo është foto po? e diplomës. A, është diplomës. Po ta shikosh me vëmendje, është fotoja. Ore ndryshon shumë ti. Pse, Sa vjeç këtu, 18 vjeç? 18 vjeç. Hundën e kam të thyer aty, siç e kam edhe përballë teje. Po sepse edhe ne kemi jemi zënë në herë. Në mundje, në sport? Po, në sport, po. Do në duke u përpjekur me i bërë një hedhje nëpërmjet gjoksit, populli e quan, kam hëngër goditjen pa dashje, po? me kokë, kocka nazale. Me kokë? Po, e thyer, u ënjta dhe prindërve i thash më kanë picku grenzat. Po pse ke një? Po po ç'të them ku dëgjon? Sepse po të po të thyej hundën, të thynte edhe një herë hundën prindi. të më falin të dy se janë lart në qiell, po nuk dua ta e thash për humor. E bukur kjo. Por pse u rrëzove, të rrifte pse u rrëzove? Nuk them prindi im. Po përgjithsisht kjo kultura e 68 68 jam dhe unë dhe kjo. Do të mos e diskutoj. Kështu që është foto 18 vjeç që ëndërroja që të isha mjek. Mjek, ë? Po. Por nuk ma ofronte mundësinë shkolla teknologjike, sepse konsiderohej shkollë profesionale. Po ëndrrën e kisha aty dhe do fokusohesha kimi, mersologji në këtë drejtim. Por çfarë kam, po çfarë kam kuptuar? Që tek brezi im që ne takohemi edhe mbas 42 vjetësh, 84-ën kam mbaruar shkollën e mesme, që ne takohemi çdo vit pothuajse, jemi rreth nga 33, jemi rreth 25-26 që takohemi, shikoj që disa prej tyre kanë bërë përjashtim nga ky rregull. Nga rregull. Nuk po dua të vazhdoj më. Tani kjo është lëvizja dhjetor 1990 e studentëve. Ajo që më ka bërë mua përshtypje është qytet studenti, qytet studenti, qytet studenti dhe vetëm Universiteti i Tiranës. Tani na thuaj, të lutem, zoti Çitozi, që nuk ishte vetëm Universiteti i Tiranës ai që u impenjua me lëvizjen nëntor 90, sepse ka një perceptim që vetëm Universiteti i Tiranës. Ti ishe student në Universitetin e Sporteve që quhet sot, në atë kohë Instituti i Lartë i Kulturës Fizike Vojo Kushi. Vojo Kushi. Kishe dhe shkolla të tjera të larta, Instituti Bujqësor i Kamzës, Patjetër. Institute të tjera edhe nëpër tërë Shqipërinë, shkolla, madje edhe të mesme, Instituti i Arteve, po edhe shkolla të mesme dhe pak flitet për këtë. Tani, cili ishte roli i Institutit të Lartë të Sporteve të Vojo Kushi në këtë lëvizje? Atëherë, ne kemi qenë një numër jo i madh pedagogësh të rinj. Foto tjetër që të na e shpjegoj sepse besoj duhet të jetë ai takimi ajo, jo, back, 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 të lutem. Një numër pedagogësh të rinj, po? Të cilët e përqafuam lëvizjen sapo ajo filloi, i bëm thirrje studentëve që të na ndiqnin. Ti sa ishe emëruar? Ishe Unë në 89-ën kam filluar punë direkt nga student. Pra kam mbaruar në 68 si duhet ta kishe mbaruar të mesmen 86? 66. A 66 ishe, jo 68? Unë jam në datëlindja 66. 14 prill 66 i kam bërë 6 vjet në 14 prill. Okej. Dhe diskutuam, u mblodhëm ke salla e Mencës, atëherë kanë qenë në total rreth 400 student në Institutin e Lartë të Kulturës Fizike Vojo Kushi. Unë Sa u mblodhën aty? S'erdhën të gjithë besoj. Tashti nuk mund të ishte gjithë sepse tirancit jetonin nëpër shtëpiat e tyre. Kryesisht mblodhëm konviktin dhe pastaj me pjesën tjetër të studentëve që jetonin në Tiranë ose ishin rreth në rrethinat e Tiranës dhe në Tiranë, kishin folur gjatë ditës. Unë besoj që tashti nuk dua ta zmadhoj, po mbi 80% rreth 300 studentë jemi rreshtuar një kollonë. Unë, bashkë me kolegun tim sot, profesor Ferdinand Marën dhe me një, besoj dhe ndonjë koleg tjetër, jemi nisur drejt qytetit studentit. E kujtoj që... Në cilën datë? 10? 10? Mos ta. 8 dhjetor. 8 dhjetor. Besoj 8 dhjetor. 8 dhjetor. Di që në pjesën sa ngjitesh tek konviktet, kishte plot njerëz dhe i ndjeri Azem Hajdari ishte me një megafon në dorë dhe dikush i tha që na u bashkua edhe instituti i Vojo Kushi. Akoma s'kishte ardhur bujqësori. Mos më. Do të thënë ju keni shkuar përpara bujqësorit. Po, po, pa diskutim. Tani më të lutem, më thuaj ca emra kështu që do që t'i shquash që kush erdhi nga ju në instituti që kaluat në qytetin studentit. Nga pedagogët. Po jo, edhe student. Studentët, po themi çfarë njifet. Po jo, pedagogët njëherë. Thash, Ferdinand Mara. Ferdinand Mara dhe besoj dhe të tjerë. Po këtë ditë që po them unë, kemi qenë ne të dy. Besoj na kanë mbështetur dhe të tjerë, pas du të them që kemi qenë vetëm po ne të dy. Nga studentët kam pas Shaka Hoxhën, Dritanin. A, Dritan Shaka po. Hoxha. Ka qenë i ndjeri, ne i themi shkurt Peç Gemi, që ka qenë edhe ke takimi me i studentëve me Ramiz Alinë. Ka qenë, në mos gaboj, Alban Sherri, punon ka një agjenci të vetën doganore. Ka qenë, mos gaboj, Klod Deliallisi, djali i një nga pedagogët, një nga profesorët tonë të nderuarit, profesor Mirush Deliallisit. Ndoshta më kanë kaluar shumë vite. Dhe në takim me Ramiz Alinë ishin dhe dy përfaqësues nga po, instituti. Po, Dritan Shakoxha dhe Peç Gemi, i themi ne. Dhe Po pse Dritan Shakoxha? Ma natyrë shumë aktive, i zjarrt, siç është edhe ose siç ka qenë. Ishte, edhe në koment, po. Unë tanit i kam dhënë mësim, e kam mik. Si ishte, si ishte me mësime? Jashtëzakonisht i mirë, sepse rrënjët i kishte shumë mira. E mendoje kështu do bëhesh një ditë një komentator? Jo, nuk e mendoja, po Dritani të më korrigjojë kur ta takoj, por besoj që një ndikim shumë të madh për sjelljen e Dritanit apo Tanit në RTSH në asaj kohe, ka qenë, mos gaboj, komentatori që po ka mbaruar tek ne Lirim Zalla. A Lirimi... Dhe Lirimi i ka dhënë, si me thënë, mundësinë e parë, pastaj Tani ka ecur vetë, pastaj unë jam takuar me Tanin. Mundësia e parë është shumë e rëndësishme, po, pastaj në qoftë se s'je vetë. Ka një shprehje që thotë këngëtar si, po them, apo këngëtare si Whitney Houston, apo Tina Turner mund gjesh rrugëve të New Yorkut, po duhet një njeri për të thënë, hajde pak ke Shpia ime diskografike, të të provojmë zërin dhe të të bëj star. Tani, s'jam shumë dakord që mund të gjesh Whitney Houston. Tashti e dhashë si shumë. E, se, e dhashë si ajo Whitney Houston ti nese. Ë dhe ky ishte kontributi i a pati ndonjë kundërshti atje, pati ndonjë rrëmujë ndonjë gjë? Ka pas disa që jo, ke kur diskutonim pse do shkojmë, kishte, sepse Po sepse konsiderohej si lëvizje reaksionare, Pati ndonjë problem? Na kanë thirrë edhe në Komitet Rinisë atëherë etj etj. Por domethënë e pamë që sidomos ky brez i ri, kjo plejada e re e pedagogëve, që nga profesor Agroni që po them, dhe të gjithë të tjerët, sidomos pjesa e re, po kemi pas edhe profesor që atëherë na dukeshin moshë, që kanë qenë shumë më të ri se unë sot, profesor Rizvanollin, ish rektor, profesor Fatmir Dibrën, ish rektor, Profesor kushëri i dytë i imi, profesor Gazmend Goci, babai i këngëtarit Altinit. Po, Altini, jemi jemi kushëri të ah, të dy. Po nga po, Kruja Altini. Po, po. Ah, pse ke kushëri Altini? Dhe kjo treshe ishin ishin dhe këngëtar i jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm me Rit Folkun që na rindezi shpirtrat. Ajo Rit Folku është në ato ndryshime nga gjërat më të bukura në ato vite. Të atyre viteve. Kështu që nuk kanë qenë pak njerëz, po këta, kjo treshe e këtyre profesorëve ishin ajo zyra, ajo katedra që na inspironin, edhe nëse vetë nuk morëm flamurin, po ne na thanë, vazhdoni, sepse jeni në rrugë të drejtë, dhe erdhi ndryshimi deri në shkurt, mos gaboj 18-20 shkurt. Rrëzimi i shtatores. Po, shtatores dhe greva e urisë. Foto tjetër, se do të them për grevën e urisë, foto tjetër? Tani, ky ishte ekipi i mundjes, një ekip mundje të asaj kohe. Këtu duhet të jetë Fidel Ylli, në mos gaboj. Ky ishte ekipi i Tiranës. Ti ke qenë me Partizanin? Unë kam qenë me Partizanin, po Fideli ka qenë mundje klasike, po. ndërsa unë kam qenë stil i lirë, ose freestyle. Po pse zgjodhe mundjen? Sepse aty ku unë banoj, në shkallën tjetër, ishte një trajner mundje, po? mos gaboj me shkurtim e quaj, Rrem Leka, që kishte qenë mundës me Studentin, pastaj ishte trajner dhe një ditë më shef mu. Ti djalë me 80 vetëm sport e mundjes po më pa duke bërë një kështu, një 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 sherr të vogël dhe hajde me mua. Ra në tokë ai që e kam po komshi, po i bëra një. Edhe ai më tha mu ti je tha, ti je tha për mundje tha. Edhe shkova atje ke Studenti, nuk e di, s'më pëlqeu ambienti, edhe po. pastaj mirë tha, hajde shkojmë njëherë ke Partizani. Partizani, klubi Partizani ka qenë me infrastrukturë të jashtëzakonshme. Po më i miri. Edhe sidomos palestra lart në kat të dytë ke pamja ballore që s'është më, ka qenë palestra e mundjes, ku aty kam marrë emocionin e parë nga i madhi mundësi kampion, po dhe trajneri kampion Abedin Lame, po. i cili kur më pa në një ndeshje kontrolli, Unë dëgjova, ai s'më vërteton dot sot, po unë ia kam thënë, unë dëgjova që ai tha trajnerit tim, pra, po bënim ne të të lirës ke palestra e të mëdhejve, e gjigantëve, Piro Kokolari. Dhe çfarë tha? Tha, ky do bëhet një kampion i madh vetëm nëse nuk do vendosi shkollën para sportit. Po, këta i si ka qenë Fidel Ylli? Nga mundësit më elegant, i kuruar që në atë kohë, me kostumin më të bukur, kostumet duken si identike, por me kostumin më të bukur, me ca çorape të bardha pak më të gjata se të zakonshmet, dhe një, ça të them unë ty, një talent me elegancën e tij, me finesën, por përdorte më shumë trurin se forcën, dhe jo rastësisht është një nga Personalitetet e sportit, drejtuesi i Komitetit Olimpik, ne si institucion kemi një marrëdhënie të shkëlqyer me me Fidelin, unë e konsideroj mik sepse kemi fillu miqësinë tonë që në vitet 90. Qartë. Dhe më përpara. Tani gjimnastika e mëngjesit. Një një pyetje kam unë. Po. Ishte gjë e mirë kjo gjimnastikë e mëngjesit atëherë. Shiko, do qendër pune. Landi dukej si vinte një një diçka si koncept apo si element i diktaturës që njerëzit detyroheshin, që njerëzit merreshin me forcë para se të hynin, po themi, në auditore, nëse ky është një universitet, nuk jam i, i sigurt. Një qendër pune, një institucion. Një një profesor mos gabofsha, jeton edhe sot, Një nga ato që bënte gjimnastikën e mëngjesit, besoj që është. Profesori që e kam shumë për zemër, që më ka dhënë gjimnastikën, Shkëlqim Kuqa, është vjehrri i Xhordit Fejzës, po? Vajza e tij balerinë me akademi dance në Itali. Dhe ajo, ai jepte, ai jepte, ai jepte nga radio që dëgjohej, sepse këtu nuk, po jo, se këtu nuk ishte një njeri që drejtonte. Jo, pra në atë, në atë orë vendosej grua para, po, dhe do të thënë ai në radio, ai në radio dhe njerëzit dhe njerëzit vazhdonin bënin. Dhe aty ishin që në zëri. Zgjoheshin pra. Zgjoheshin. Po, po. Tani një gjë nuk kuptojnë. Tani këta bëjnë shirin ujë me djersë, shkoni direkt në zyrë. E këtë këtë nuk di ç'të të them. Si ti ti do ta thuash, si shkoni direkt në zyrë. Tashti ndoshta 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 intensiteti i ushtrimeve nuk ishte aq i lartë sa të djersiteshin, po ti e di atë humorin e viteve 91 92 që ai shkoi në Amerikë, e çuan në një hotel ato miqtë e vet, edhe kur pa vaskën atje tha do isha la tha po të ishte ditë e shtunë. Po ishte ditë e martë kur ai shkoi në hotel, mos tha. Po të ishte e shtunë do lahesha. Do të këta nuk laheshin. Tash unë nuk them sepse unë mendoj që këta janë mësues, janë pedagogë, një nga ata kam qenë dhe unë, se në këtë kohë kam qenë Po jo, po nuk laheshin, nuk laheshin. Po tashti ku të lahej, të lahej në orë të punës. Tashti nëse partia Kishte vlerë kjo pse? Ndoshta për ndërgjegjësim, por kur bëhej për ditë, pastaj ishte një element diktature. Diktaturë. Besoj që unë po kështu e përkthej. Njerëzit duhet të jenë të lirë në atë që bëjnë. Edhe këtu duhet përmend Kjo është Spartakiadat. Një nga Spartakiadat. Ishin të mira Spartakiadat? Zoti Çitozi? Unë mendoj që në konceptin im, masiviteti shpeshherë ose kur ti pretendon numra, kur teprohet, e para punës je bëhej me detyrim, Domethënë që ne të shkonim stadiume, do merrnim ato blloqet, po. do bënim etj etj. Dhe ti e sa herë kam qenë ato blloqet? Pa diskutim, unë kam qenë diku o ke S-ja o ke H-ja, në njërën nga, po di që kam qenë diku afër qendrës. Dhe uh, ishin politikat e kohës për të bërë show-un e sistemit, po për të treguar ndoshta thjesht për një lloj disipline. Kaq. Po që prap i shkonte aty ishte rrumpallë, prap i shkonte, prap i shkonte për shtat sistemit, diktaturës, por di që jashtë detyrimeve të kohës, di që këto vepra po t'i quaj, jashtë kontekstit të kohës kur ka ndodhur, të arrish të krijosh atë figurë atje, pavarësisht se çfarë do të tregojë, apo këtu gjithmonë gati. Gjithmonë gati. Të gjitha këto ushtrime dhe ato mozaik me blloqe bëheshin nga një çift, profesor Petrit Qendro dhe Ana Qendro, një çift që në mos gaboj, sepse Eltonin, djalin e tyre unë e kam pas shok kursi në ILKF Vejë Kushi. Të bëshin te artistike Migjeni, ato lyeshin me Po, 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 po. Dhe i lyenin me Por unë mendoj që ata ishin detyruar të punonin nga 20 orë në ditë për t'i bërë këto gjëra, sepse babai i të nderuarit profesor Profitit, profesor, më fal, Petritit, ka qenë, mos gaboj, ma kujto nga Lufta Nacional Çlirimtare me mbiemër Qendro, një nga ato që grupi i zjarrit që e godiste Enver Hoxha, e quante si grup armik. S'po më vjen tani. Edhe mua s'po më vjen, por ata ishin detyruar, pra, pavarësisht se kishin I bënin te Migjenit, artistike Po, po, por ata ishin detyruar të punonin nga 20 orë për të mos qenë internuar, po. Do të t'ia shpjegojmë, t'ia shpjegojmë dhe këtij brezit të ri që secili aty ishte, ata janë gjithë mbushur të ulur, do të një zeqe ishte ulur komplet. Një nga ata ishe ti dhe unë që në momentin që mbi Jo, blloqet ishin të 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 pikturuar në mënyrë të tillë që kur hapesh Ai të thonte njëshi atje lart. Ke tribuna në tarracën e tribunës përballë, ai të thonte njëshin dhe ti duhet të ishe shumë i kujdesshëm, këtu ishin numrat, siç t'i vendos ke libri, dhe ti hapje njëshin dhe brenda një sekonde shfaqej. Por kërkonte harmonizim, kërkonte sinkronizim, sepse ishte... U dënua një një, më kujtohet një ma tregonin, që i binte kokë Enver Hoxhës, atje ai s'e kishte hapur. Këtë s'e kam dëgjuar, po, po e kam dëgjuar. Mund të jenë dhe një çikë si legjenda, po mund të jetë e vërtetë. Foto tjetër. Mund të jetë e vërtetë, Lëndi. Tani kjo është ajo mbledhja. Ky është takimi. Shikoj këtu më mirë se aty këtu ke një rezolucion po, më të mirë. Ky ishte takimi i Ramiz Alisë, po ta quajmë. Me studentët. Këtu ishte Dritan Shakohoxha. Me këtu ka qenë Dritan Shakohoxha dhe ai edhe Preç Gemi. Dhe tjetër. Ore, pse s'e mori fjalën Dritan Shakohoxha? Ai shpërthen. Po ai duhet ta kishte marrë fjalën. Ndoshta aty e morën kryesisht fjalën nëse mos gaboj Arben Imami po, dhe disa po jo, ka folur. Në qoftë se pra- Shakohoxha do merrte fjalën aty do thoshte mbani frymën njerëz. Jemi në takim këtu me Ramiz Alinë. Po mirë, unë ku dua, meqenëse po e bëjmë kështu, këtë bashkëbisedim, unë mund të përmend edhe profesor Ismet Bellovën, që kur shkonte po themi të blente një paketë cigare, thonte Partizani 1, e shkrepëse 2. Një mik i madh i babait tim dhe një profesor nga më të nderuarit dhe një zë, e komentit dhe një zë brilant, i veçantë që gjithë jetën. Foto tjetër. Doja të thoja edhe diçka këtu, po Këtu po thue, thue. Ë me ish ministrin e arsimit të kohës, ndoshta do do flasim në vazhdim. Jo, më thuaj. Ë profesor Gjinushi kishte zonjën e tij pedagoge që mua më ka dhënë anatominë. Në institut. Po. Po. Dhe në momentin që si quhet bashkëshortja? Meri Gjinushi, një mjeke e mrekullueshme, por një, një grua mendjehapur dhe pedagoge. Po, dhe jepte anatominë. Dhe jepte anatominë dhe në momentin që më pyet, hë mor koleg, hë ça po bëhet, ishin ato sa kisha dhënë provimin e fundit, edhe i them, profesoreshë, më duket nuk do bëhet. Pse, tha, po i thash, dikush ka sjellë një letër anonime këtu, që një xhaxhai im ka bërë burg për tentativë arratisje. Letër anonime? Po, po, po. Edhe ai person ia ka thënë babit 2 vjet para se të ndërrojë babi. Jetë. Jetë. Xheradin e kam bërë unë këtë, ma, më fal. Në Krujë ishte? Jo, jo, aty në lagjen tonë. Lagjen tonë. Një nga ata, nga ata që ushqeshin, e ushqenin paaftësinë dhe injorancën me lek. Fuksët. Po. Edhe pse motra ime ishte mbajtur pedagoge në vitin 88. Bëri letra ai, letra anonime. Dhe u kriju i çik tension, sepse ishte mbajt motra ke profesoreshë, ke departamenti i profesoreshë Luljeta Bozës. Po e vuaja, po ajo më tha, po shko tha tako, po, po, shko tako tha ministrin, jo nuk tha profesorin, ministrin, as burrin. Nuk tha burrin, jo, ministrin. Ministrin, tha shumë profesoreshë, s'është e lehtë ta kapërcesh atë derë. Tha, do ta kapërcesh atë derë se unë besoj që ti ke të drejtë dhe plus pastaj që ai është dhe bashkëshorti. Dhe unë do t'ia them. Të nesërmen apo të pasnesërmen, të jem korrekt, nuk e mbaj mend ekzakt, më ka dalë një zotëri në orën 10 apo 11, më ka thirr tre fjalë më ka thënë. Ë, me çfarë mesatare ke mbaruar shkollën e mesme? Kaq. Po ç'deshe ke Universiteti i Sporteve? Po i thash, më doli një degë që nuk e doja. Me sa e ke mbaruar? Me vetëm një nëntë, i thash. Ë, të lartën, po ta quajmë e rrumbullakosur është është 10. Babai, i thash ka dalë 50 vjeç në pension, inxhinier miniere, 50 vjeç në pension. Babi lujti mendsh, thonte të shkoj të rri në radhë, përmendte ca pensionistë nga 80-90 vjeç, të rri tash në radhë për pension, ku s'më dhem asgjë kur kam mundësi të jap edhe 20 vjet dhe më tha, më dha dorën edhe më tha, ti do të jesh pedagog, ne nuk do bëjmë luftë klasash me studentët tanë më të mirë. Bravo profesor Gjinushi. Unë i them faleminderit gjithë jetës. Ia kam thënë sepse sapo u ktheva nga Gjermania në takimin e parë me të, më bëri ftesën dhe a e ndjeva si një obligim për t'i kthyer nderin. Apo socialdemokracia gjermane e Willy Brandtit kishte dhënë një ndikim te unë, këtë nuk e di. Por di që Jashtë çdo, po themi, komenti politik të asaj audience që po më dëgjon, di që ai zotëri më ka hapur rrugën dhe unë besoj që e meritoja. Bravo. Foto tjetër? Këtu jemi te greva e urisë. Ishe dhe në grevë urie ti? Kam qenë në grevë urie, por prapë për të qenë i vërtetë, Landi, nuk është se kam hyrë. U hap dera dhe unë hyra i pari. Kam qenë mbështetës, kam qenë bashkë me studentë. Sa ditë ndejte në grevë urie? Po jo më po, jo sa ditë ndejta, aq vazhdoi. Dy ditë. Hëngre bukë? Të them ca biskota të vogla që i gjetëm në kat po parë. Po ishte grevë urie, si e hëngre ti? Po mirë, tashi grevë urie, ne ishim aq të mençur që mos vdisnim. Jo, unë nuk dua që ti të vdisje, po. po. Kur hyn grevë urie, po tash unë s'kisha marrë gjë me vete. Po mos u fut, mos po mirë, kur gjetëm, kur gjetëm në një biskotë të vogël, diçka, në një kurabie, nga ato ingranazhet që të binte si plumb, besoj që jo. Nuk ka. Besoj që. Ma shpjegoj çika të parullën atje. Kush e shkruajti? E para dhe këtë unë... Enver baras me Hitler plus Stalin plus Al Capone plus Pol Pot. Sinqerisht, kjo është perlë. Sinqerisht unë po e lexoj për herë të parë. Uroj që mos të jetë e modifikuar si foto. Jo, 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 s'është për Jo, jo, jo nga ju. Po nga nga burimi jo, jo, ku është. Jo, jo, po ka qenë aty, ja, ja. Sin, sinqerisht nuk e kam. Enver baras me Hitler plus Stalin plus Al Capone plus Pol Pot. Dhe plus vazhdon. Po tashi Al Caponja është i çik në stonon aty, se janë gjithë diktatorët, mos po gaboj Pol Poti i Kamboxhas. Po, po, po ça lidhje ka Al Capone? Po si duket droga do bënte namin apo paligjshmëria në këtë vend. Do bëheshin, do e kishin Al Caponen, kjo gjenerata e re që vinte. për të jetuar demonkracinë, më fal, demokracinë, mendonte që edhe ky Al Caponia do të kishte një vend në jetën tonë. Por për të thënë që kam qenë në mbështetje kur ka dalë njëri nga studentët, tashi mos gaboj, po njëri nga ata të pesë, po. Afrim Krasniqi, politologu, e ka bërë komplet listën e pjesëtarëve të grevës urisë, pedagogë, studentë, dhe njëri nga studentët e mi më ka thënë, o profesor, po hajde o burrë njëri brenda, tha se vetëm ne jemi pa pedagog. Në atë moment kam qenë vetëm me një grup studentësh, atëherë dikush Ti je futur i pari, i vetmi si pedagog? Jo, unë s'kam hyrë i pari kur hyn, po si po. pedagog kam qenë i vetmi nga ILKF Vojo Kushi. E kuptoj. Por, thash, nuk hyra sa u hap dera, por më bën thirrje dhe mas disa orësh, dikush më hapi derën, se nuk lejohej më dera, kam hyrë, kemi jetu emocione të jashtëzakonshme, kishte tension brenda, hapeshin fjalë do ndërhyj tani sigurimi, do ndërhyj pastaj, por realisht nuk ndodhi. Ishe bërë gati që të përlesheshe? Tashi të përleshesha. Unë di që kur është tërheq gjysma e bustit, është tërheq me litar. Me kavo. Me kavo për t'u nxjerrë, jo, për t'u hyp, për t'u fut lart në katin e dytë po? të sallës grevës urisë, po ishte e pamundur. Po, e, jo. Ata të fuqishmit e një nga ata dhe unë e harroj një mundës të Tiranës. Për gjithë ata që po na ndjekin, ja, një sekond. Po. Shtatorja u hoq në sheshin Skënderbej dhe erdhi u thy koka, u tërhoq zvarr, po u kput koka, pjesa e bustit. Po. Siç vendoset një bust dhe u tentun tashti studentët. Këtë bust, këtë bust ta fusnin brenda. Këtë bust ta fusnin brenda dhe nuk e di ç'do bënin mbi të. Po, ç'do bënin? Po ku di gjë? Po dhe nuk e futën dot. Jo, nuk, po nuk kthehej dot, nuk hynte dot, ishte peshë shumë e madhe dhe pastaj e lçuan. E lçuan, domethënë që mund të ishte bustin? Besoj ka shkuar ke ajo qendra që prodhonte po, monumentet. Te, diku afër pallatit me shigjeta ka qenë besoj një. Okej, okej. Foto tjetër. Ju pastaj ikët në Bukuresht? Po pse në Bukuresht? Më të gjithë iknin në perëndim, ti ikën në lindje. Po si ta merrje vizën në në maj të ose prill të 91-shit? Të gjithë iknin, ti iknit, ë? Unë nuk e disha, nuk e doja për të ikur, sepse e para punës isha një djalë i vetëm, me dy prindër kur thashë nëna ka pas probleme me shëndetin dhe kur je i vetëm dhe ke një lloj çfarë them, njerëzillëku për ata që të kanë bë kokën, duhet të rrish. U detyrove. Por kur me 31 mars fitoi prapë Partia e Punës, aty u thyeve. Dhe ka qenë dhjetor, janar, shkurt, mars, unë nuk e di kur kemi qenë në shtëpi, ky brezi jonë që mbështetëm gjithë këtë lëvizje, Atëherë u bëmë katër kolegë, unë, rektori i sotëm profesor Kasa, dekani i Fakultetit të Shkencave të Rehabilitimit profesor Robert Çina, edhe një profesor që ka pas dhënë basketbollin. Dhe shkuam ke ambasada rumune, ka qenë i famshmi ambasadori që fliste një shqipe ekselente. George Miku. George Miku. Kam pas fatin ta intervistoj. Siç kishte mbiemrin, besoj ishte një mik shumë i mirë i shqiptarëve. Dhe ka ardhur dy herë, ka ardhur përsëri në vitin 2004, 2005. Kemi kaq shumë gjëra të përbashkëta ne me me atë popull sa s'ka. Dhe mos zgjas na dha një vizë një javore, do shkonim dhe do ktheheshim të mërkur të mërkur. Unë e kisha ndarë mendjen që do rri. Kisha informacion që ishte një kamp me 350-60 shqiptarë në dalje të Bukureshtit dhe thash do stacionohem aty për të shkuar në Gjermani. Ky është Din, Dean, por mbiemrin e kam harruar. Rumun? Jo, amerikan, në një nga këto kishat që vinte ke kampi. A, vinte atje. Edhe, domethënë, ai nuk më ka fol më shumë për, për religionin, se sa rrita nivelin e anglishtes me të. Komunikoje në anglisht. Domethënë, çdo gjë në anglisht dhe qëllimi i tij ishte, kur unë i thash që unë si nga nëna nga babai, Në gjithë pra, gjithë fisi im jemi bektashi, po them se Kruja e tillë, edhe bashkëshortja pastaj me rrënjët aty afër malit Tomorrit, ke Dodona e famshme. Edhe ata i thash. Se bashkëshortja juaj nga është? Nga Berati. Nga Berati, po. Po. Edhe i thash unë nuk kam ardhur të ndryshoj fenë këtu, nëse do më ndihmosh që të perfeksionoj anglishten, atë librin që më ke dhënë do ta lexoj Më qartë, konceptet e Biblës do t'i shikoj më mirë dhe do jem më reflektues edhe më bindës për atë çfarë do lexoj. Qartë, dhe nga Rumania pastaj ju ikët në Gjermani. Foto tjetër? Shkova në Gjermani. Sa ndenjët në Rumani? 4 muaj. Këtu je në Gjermani? Jam në Gjermani në kamp, po i kam vendosur atë flamurin aty se po të shikoje çfarë kam mbrapa, kanë qenë 40 krevate druri dhe këto karriget, Dhe po po lexoja një një Sa në revistë që dilte. Ë. Po them 1 shtator 91, prill 94. Do të 3 vjet. 3 vjet, diçka e tillë. Dhe me çfarë u more në Gjermani? Ë E para punës kishe shkuar si azilant. Kërkove azilin politik, nuk jepej për momentin, sepse kryeministri apo presidenti, ka qenë kryeministër doktor Berisha në 92-shin apo jo, president. President. U bë një marrëveshje midis qeverisë shqiptare dhe qeverisë gjermane për një kredi të butë një 40 milion marka, edhe u tha që Shqipëria... Jo, Shqipëria është vend demokratik, asnjëri nga ata që janë aty nuk persekutohet, nuk do të ndiqet nga qeveria ime demokratike dhe ishte e pamundur. Dhe kur në intervistën e fundit, ajo zonja që më ka bërë intervistën, më ka pyetur do të rrish për jetë në Gjermani, kam thënë është një vend i mrekullueshëm, është një vend që na hapi dyert, është një vend që ne kemi pas në momentin e parë mbas këtij qëndrimi, kemi pas një vilë tre veta, një vilë me dy kate. Pra ishin të pasur gjermanë të cilët ia jepshin zyrës së socialit për të ndihmuar njerëzit në nevojë që në këtë rast të Dhe me çfarë pune u morët në Gjermani? Puna e parë, një djalë shumë i mirë nga Kosova më tha, unë kam punuar ke një piceri, tha, zotëria është nga Teherani, quhet Hajdin Khatami, është një mbiemër te këto drejtuesit e Po, foto tjetër që duhet ta kemi edhe një po, foto besoj është dhe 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 atje punuat atje në lokal. Këtu jam në ditë pushimi në një nga parqet e Hanoverit, ka qenë ditëlindja ime, duhet të ketë qenë viti 93, sepse e kujtoj kur e kam bërë këtë foto, do një ditë pushim kisha, kam bërë pica për gjithë Hanoverin. Për gjithë Hanoverin. Sa pica ke bërë? 600 në vetëm pasdite. Dhe këta picierët kur si kam 600 vetëm pasdite? Po sepse bënin punë parapregatitore, si me thënë i hapnim, bënim ato tavat gati, i linim në një dhomë. Një ditë 600 pica? Nga ora 2 deri në orën 11 natës. Po sepse punoje sistem, këtë tavolinën e mbushje me tava ku ishte hap peta dhe pastaj filloje. I vendosje salcën, pastaj të gjithave djathin poshtë, pastaj 10 kanë proshutë, 10 kanë sallam, pastaj 15 kanë në kërpudha, 12 tjera kanë qepë, edhe kështu me radhë dhe të 20-ta, të 30-ta mbaronin në të njëjtën kohë. Ishe i kënaqur me paratë që merrje? Jo, nuk isha i kënaq. Ka filluar për ata që e kujtojnë kush ka qenë dhe po më dëgjon nga brezi që ka përjetuar ato vitet e para në Gjermani, kam nis me 1250 marka, pastaj ma bëri 1500, pastaj 1750 deri në 2000. Por, kjo 2000 merrej me shumë, shumë mund, me shumë, shumë lodhje, dhe kur m'u ofrua nga një mik gjerman, një vend pune që kërkonin pra njerëz tek një nga këto kompanitë e postave të shpejta, UPS-i, është dhe në Shqipëri, United Parcel Service, atëherë shkova, ishin më pak orë pune, ishin vetëm 4 orë pune natën, nga ora 11 deri në orën 3 të natës, dhe merrje të njëjtën rrogë. Por, çdo njeri që ka bërë atë punë, ka pas transformime fizike në shëndet të llahtarshme. Sepse ti duhet mundje makinën. Ishte sistem konvejer, pra ato paketat vinin, ti duhet kishe një 500-600 kode, kishe një dy ulluqe këtu, dy këtu, kishe landin përballë me katër qytete dhe ti duhet të shikoje kodin Münster, Bremen, Munster. Nëse bëje një gabim dhe ishte postë e shpejtë 24 orëshe, nëse e çoje nga Berlini, e çoje edhe një herë në Mynih, atëherë kompania paguante gjobë dhe ti merrje penalitetin e parë për përjashtim. Foto tjetër? Por shkatërrim fizik. Më kujtohej Charlie Chaplini ke kohët moderne. Po, pra, atë. Eksakt. Tani këtu je me dy yje të kombëtares shqiptare, aty në Gjermani? Jo. Ku? Ta them emrin e jo, lokalit. Ku? Këtu në Tek Serenata Korçare. Po s'ka qenë Serenata Korçare. I ke takuar në Gjermani se të dy luanin në Gjermani? Jo, nuk i kam takuar sepse kam përshtypjen që unë kam hik në 94-ën dhe besoj kanë qenë po. kanë qenë unë kam takuar yje në Rumani. Kë? Është bërë një emision që unë kam fol kam fol mbi 10 minuta. E ke ndjekur Sulën atje? Po pa diskutim në, në po, ndeshje. Po, demo, demo, demo që e thirrnin dhe oshtinte stadiumi Dinamos Bukureshtit, Demollar, Demollar dhe ishte ambasadori më i madh dhe më i jashtëzakonshëm për ne shqiptarët atje. Tani si sportist dhe si profesor, është ai futbollisti më i talentuar i gjitha kohërave të futbollit shqiptar? Do gaboja, po, sepse çdo gjë ka kontekstin e vet historik. Tifozi i Tiranës po ik tani. Jo, nuk e nuk e kam. Lëre këtë tani. Po jo, nuk e kam për atë. Lëre tani. Sinqerisht, nuk e kam për atë. Një tifoz i Tiranës nuk mund ta pranojë. Unë fjalët që kam thënë për Sulejman Demollarin nuk e kam thënë për askënd, po dimensioni human i tij, ç'ka bërë ai për 300 shqiptarët në në kampin e Bukureshtit nuk e ka bërë njeri. Të ndihmoi? Çdo të mërkurë vinte një furgon me pampers, me qumësht, sepse hanim, pinim, po s'kishim s'kishim benefite tjera. Kishe një shtëpi dhe ushqim. Ai Sula, i vogël. Ai Sula Tale. Tani më thuaj diçka për Igli Tare dhe Altin Rakën. Atëherë, këtu kemi qenë në ditëlindjen e një kolegu tim, ka qenë ditëlindja e profesor Marës, kemi qenë shok klase bashkë dhe kanë qenë të ftuar dhe Igli me Altinin. Me Iglin kam vite pa u takuar, sepse rrugëtimi i tij vazhdoi në Itali, e ndjek me shumë admirim, jam interist, po nëse më dhemb edhe humbja e fundit me Atalantën e Milanit, më dhemb sepse është Igli atje. Po si ka mund, ç'po ndodh atje? Nuk e di. Nuk e di. ndeshjet e fundit aty? Nuk e di. Nuk e di. Nuk dua të them që futbolli është biznes, nuk dua të them. Ndërsa me Altinin jemi takuar shpesh, ka ardhur shpesh herë dhe në tek universiteti jonë, për punë, duke interesuar dhe për futbollistë të tjerë të cilët ke parasysh, kur je në sport, ke probleme me mungesat, me frekuentimin, edhe kur të vinë këto dy yjet, ne nuk shkelim ligjin, as rregulloren. Vinë, këtu. Vinë, vinë, na kujtojnë, na kujtojnë, ne nuk po shkelim ligjin. Kanë kanë studiuar aty? Po, Rakli po. Rakli po. Igli jo. Igli jo. Do të thotë Altin Rakli ka studiuar aty. Po, ka po, mbaruar po, Institutin e Arteve. Sporteve. Sporteve, më fal. Igli Tare tani si e shikon të ardhmen e Iglit te te Milani? Unë mendoj që është herët për të vënë në pikëpyetje të ardhmen e Iglit aty. Unë mendoj që duhet të ketë minimumin dhe një vit kontratë. Milani do për do jetë në Champions? Për këtë vit? Po për këtë vit, për, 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 për vitin tjetër. Me këtë humbje kanë vendosë në pikëpyetje gjithë sezonin. Gjithë sezonin, e shkatërruan. Por janë edhe dy ndeshje. Shpresoj që ky djalë Po s'është faji i këtij, po ky deri këtu djali, djali, djali i profesorit të madh, një kampion i të diskut. I jashtëzakonshëm. Foto tjetër. Ky është Hajdin Katami, zotëria në krahun tuaj. Tani këtë këtë s'e kuptoj, ti erdhe nga Gjermania këtu dhe punove në lokal, tani Jo, po këtu jam në Gjermani. A këtu je në Gjermani këtu ti? Këtu jam në Gjermani dhe ky është një ortak te, te Berlini. Ky është një ortak i, i veti. Bën të mund të them një detaj të vogël po, po. se si funksionon një shtet që është shtet. Zotëria kishte një piceri vetëm pizza taksi. Bëri para dhe bleu ballë për ballë picerisë një restorant që kishte qenë restorant me guzhinë gjermane. Donte ta bënte tashti guzhinë indiane. Erdhi përfaqësuesi i zonës dhe i tha, zotëri, ke kjo harta që është njësia 9, po them ku jetoj unë, lejohen tre piceri, dy restorante indiane, dy meksikane, tre kështu, ke mundësi vetëm një gjë, të bësh restorant meksikan. Ndryshe, ne nuk garantojmë fitimin, pagesën e taksave, ti falimenton nëse ne e lëmë të liberalizuar. Komunizëm, diktaturë, sidomos bashkëshortja e zotërisë që kam pas respekt. E kuptoj, e kuptoj. Dhe tjetër. Ishte pra restoranti meksikan që ai u detyrua ta bënte dhe funksionoi perfekt. Po këtu, atje? Atëherë përmenda yllin që sot është Ylli Gramatikun, pronarin po. e Londonit? Po. E di kush është zotëria këtu? Kush është? Frederik Banda, një violinist që binte dhe në urë. Ky është ky është Berlini këtu. Ky është bar restorant London në London, më fal. Në po, dhe ky është pronari Ylli që ka qenë. Këtë s'e kuptoj, ti erdhe nga Erdha nga Gjermania, pyeta sa është rroga. Po. Ku dëgjon 60.000 lekë. Po pse s'vajte në në te instituti thotë? Po. Dhe prandaj pronove këtu. Po këtu sa e kishe? E kam marrë kur kam hik rrogën. Sepse s'kishe nevojë për rrogë. Pse? Sepse 90% ishin ambasadat. E që vinin kishin ishin qeveritarët, por 90% ishin ambasadorët dhe këtu ishe banakjer apo kamarier? Të them kamarier, po bashkë me xhajën e Elsa Lilës, Artur Lilën, që është sot në në Amerikë prej shumë vitesh, menaxhonim restorantin. E menaxhon. Menaxhonim restorantin, kishim djem të ri Si djali këtu që ka punu ke Sheratoni, pastaj ka qenë një nga drejtuesit e asaj kohe, kur u bë Sheratoni, dhe ky ishte i madhi Frederik Banda që e bënte tavernën bashkë me të madhin Enver Shëngjergji, thonte Enver Shëngjergji bashkë. Mjeshtër, të përshëndesim. Dhe unë e përshëndes dhe i them, thonte, më thuaj ça kam në sallë. Amerikan, hungarez, çardashin, hungarez. Rumun, një gjë rumune. Grek. Aty ishin kryesisht klientela ishin të huaj. Ishin 90% ambasadat dhe të huaj. Dhe ishte shumë safe, shumë e sigurt, sepse ishte në bulevard. Kishim edhe bodyguard në ato vitet e para, bëhet fjalë për vitin 95, 94, 95. Dhe mbas Fredit, një moment bëri një pauzë, ka ardhë i madhi Ibrahim Madhi. Por çfarë ndryshonte? Nëse Fredi hypte mbi tavolinë dhe ne merrnim gati në atë kohë, kishte net edhe 100.000 lekë bakshishe. Bakshish 100.000 lekë. Ambasadori Ryerson gjithmonë për mu kishte një 50 dollarësh për mua dhe një 50-çe për orkestrën, po unë atë 50-çen s'e kam majt kurrë vetëm, e kam ndarë bashkë me çunat që shërbenin. Dhe ai më ka thënë, e kujtoj, që më ka thënë, je bërë doktor shkencash, më thanë, ishte dhjetori 95-ës, po i thash ambasador. Dhe këtu, po i thash, më mirë... William Ryerson. Po. Po, dhe? Ai miku i madh i Berishës. Ishte miku i madh i Shqipërisë. I Shqipërisë, po dhe i Berishës. Po i Berishës, po patjetër më tani. Okej. Çdo ambasador amerikan është miku i madh i kryeministrit apo i presidentit. Okej. Edhe më tha, nëse do të vish në Amerikë, derën e ambasadës për ta marrë vizën, sepse kjo natyra jote për të bërë dhe pedagogun dhe doktor shkencash. Do të thonë ti ishe doktor shkencash dhe punoje kamarier. Po çfarë çfarë të keqe ka? Dhe Ryerson e spikati këtë fjalë këtu? Po nëse unë nuk do isha aty, Po? ma lë dhe këtë fjali, atëherë unë do bëja ndoshta si diska të tjerë, jo kolegë të mit, po përgjithsisht si opinion. Çfarë do bëje? Do fusja dorën në xhepin e studentit apo të prindërve të tyre. Ah, bravo. Unë e vlerësoj shumë. Dhe unë kam zgjedhur Po, jo, që më mirë të më gjykojnë edhe disa kolegë që se kishin provu emigracionin, Të gjykojnë. Po ti s'ke vjedhur, më the punë e rëndë, pra. Jo, punë e rëndë, punë e rëndë është. Po jo, se diverse kam bërë vetë ato. Dakor, po pa atë punën e rëndë. Nuk do kisha shansin takoja një ambasador të madh dhe nuk do kisha shansin pres ma bësh pyetjen që takoja dy regjisorët për të bërë një hap tjetër. Pastaj, okay. Ryerson të tha që hajde me po, vizë. Ti pse s'e pranove? Po sepse prap në atë kohë kisha maman, mos bëj si djali i mamit, po ishte smur, dhe motra kishte shkuar në Danimarkë. Nuk është kështu të qenit të djalë mamae, po kishte kishte motra ishte në Danimarkë, kishte mbaruar PhD-n atje dhe kishin i kishin ofruar vendin e pedagoges në Universitetin e Lyngbit, kështu që tani Ryerson gjithmonë të jepte 50 dollarë, Minimumin. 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 Sa të Por, sa të ka dhënë më shumë? 100, 100, 100. 95, 100. Po. E sigurisht sot 1000. Landi, ato lek që kam bërë në atë periudhë, me djers, me mund dhe me ndershmëri, ai zotria që sot është një burrë slim, elegant dhe quhet dietolog, në atë kohë ka qenë në këtë peshë që duket, ai di shumë mirë çfarë skuadre ishim ne që shpeshherë kur bënim shumë lek ndershëm drejt, i thonim o Ylli, a do e pranosh këtë 100.000 lekshin? Sepse ja jepni dy aty. Sepse, po një rrallë, sepse kjo ministria na la 800.000 lekë o burri, tha jeni çunat mirë, na keni nderuar. Tashti këto lek janë fal biznesit tënd, ke guxuar ti të kesh të. Tashti s'mund marrësh ti më pak fitim se ne që punojmë biznesin tënd. Jo për ditë kjo punë, po dhe ndodhte. Po Ylli ishte një gentleman bashkë me Po do tjetër. me kunatin e tij që janë një periudhë e bukur e jetës time. Tani, a Robert Çitozi. Këtu je me Pranvera dhe Izin në Telebingo. Tani gjithë ata që unë thashë në fillim, ore ku e kam dëgjuar këtë zë, ku e kam parë këtë fytyrë etj etj. Ti do t'ja ti do ta bësh këtu te kjo kamera këtu, atë sloganin e Telebingos që ta ma, të, ta kujtojnë që kush je ti. Atëherë, një nga sloganet që ishte krijuar nga skenaristi, gjej rastin ta përshëndes, ta përgëzoj, Roland Gjoza, po? Shprehja ka qenë mbylli dyer e dritare, fati hyn pa trokitur fare. Dhe e dyta, që po ta rikujtoj, ishte nuk është me inat, është me takat, por është dhe me fat. Dhe në atë kohë, unë po ja lejoj vetes të them diçka, brenda meje lëviste diçka shumë e madhe, jo paraja, por duke qenë që njerëzit të takonin rrugë. Dhe nuk po lajthis të them edhe të preknin për shans. Dhe të jepnin biletat për t'ia prekur. Ça thua? Ju betohem, ti duhet të ruaje... Dhe biletet telebingos? Ju betohem... Të takonin në Po, ti duhet ata njerëz që kjo ka ndodhur, ore ato njerëz që ka ndodhur... Po unë nuk e di, po di që unë kam qenë prezent kur është fituar 50, 70, 100, 150, ka fitu një nga profesorët që më ka dhënë atë gjimnastikë, më falni, fiskulturën po? në shkollën teknologjike, profesori i atletikës Sabri Bejleri, kam përshtypjen që ka fituar 150 milion dhe ato para u bën, si me thënë, mundësia e parë që ai hapi një lokal diku ke blloku. Mos gaboj. Tani, si të zgjodhën ty nga kamarier drejtues, moderator i një spektakli i madh atë. Atëherë ishe ti regjizori Pali Kuka, po. Po them që Pali të zgjodhi. Pali bashkë me Petrin. Dia i ta. Edhe Petri Petri Bozo. Dy të mëdhenj. Dy miq, dy miq që unë do them dhe fjalën e fundit kur jam shkëputur, ça më ka thënë Pali dhe u vërtetua fjala e të madhit Pali. Ata ishin klientë, vinin shpesh herë. Vinin te po, po, po. lokali, po. Dhe një ditë bukur, si duket kishin filluar këto negociatat për Telebingon edhe më thotë, "O Robert, pse nuk vjen të konkurosh Janë çuna, goca nga Universiteti i Arteve, nga dega e aktrimit. Thash po ç'lidhje kam tash. Po kam përshtypjen tha që ti edhe shkruan. Po shkruaj. Ë je lektor dhe nëse ti ke 150 student çdo ditë përballë, ato janë 150 kamera. Pra ti nuk i lejon vetes të gabosh para studentëve. Dhe kjo është kamera. Shkove dhe jepi dhe mësim, ë? Po pa diskutim s'jam shkëput kurrë nga mësimi. Do jepi edhe mësim, edhe ishe dhe kamerier. Pa diskutim. Dhe tani thonë hajde, hajde të na moderosh po, spektaklin. Po. Po dhe konkurova. Po. Sa veta ishin konkurim? Një 15-20 veta. Po kush ishe në një gjë? Por ata kishin, unë kam fituar për dy arsye. Po. E para ata donin një portret apo një figurë të pakonsumuar në media, pavarësisht sa media kishte në vitin 95. S'kishte asnjë më vetëm RTV ishte. Po ishte edhe apo ka qenë, jo, kam përshtypjen që ishte Telearbëria, sepse fillimisht më vonë, më vonë, më vonë, në 97 atëherë ka nis në RTSH, ka nis në RTSH, pastaj kaloi në në Telearbëri. Okej. Ti ishe në RTSH atëherë? Okej, kam qenë në RTSH, që e du pafund atë televizion me gjithë problematikat dhe up and down-et e veta, se na ka kriju mundësi promovimi për çdo gjë. Dhe Ti fitova dhe sepse djemt, po flas djemt, sepse Pranvera e kishte betejën me me jo, ajo ishte, me vajzat. Po jo, kishte edhe ajo konkurrencë të fortë. Kishte, edhe pa diskutim ka garuar. E kishte bërë emrin e saj. Ka garuar. Ajo e bëri, e kishte bërë emrin, pa diskutim, filma, pa ishte luajtur filma, ishte bashkëngjitur dhe në pjesën e humorit me cekën e famshëm. Po, kishte bërë. Kështu që Vera ishte Vera, ndërsa unë isha si nxënësi para profesoreshës. Me ndonjë të njohur? Jo. Jo, jo, nuk i kujtoj po me emra. Di që në momentin arma ime e fortë ishte që nëse ju keni skaletën aty përpara dhe po. ma vendos një minutë përpara dhe më thua ma riprodho dhe ma interpreto, ata mund ta interpretonin si aktor, por vetëm deri ke rreshti i dytë arrinin, nuk arrinin ta memorizonin tekstin. Memoria. Po. Dhe unë filloja, si duket ndoshta nuk kishte nevojë dhe shumë për aktrim prezentatori, Kishte nevojë të ishte serioz, të ishte korrekt në atë që thonte, të kishte një fjalor të pasur, ë sepse gjithmonë do dilje pak nga skenari dhe i madhi Gjoza na i ka lejuar, biles kur edhe kur kam kam improvizuar në momente të caktuara dhe ndoshta kam thënë tashi do marr një vërejtje, se merrnim notën ditën e hënë mbas mbas spektaklit të dielës. Po. Ë ma ka pranuar me shumë dashamirësi dhe më ka thënë ishte okay. Vera si ishte? Vera ishte një shkollë për mua, sepse ishim dhe komshi dhe shpesh herë shkoja, Biles Vali na krijonte në piano në një moment. Bashkë me Valentin Veizi. Okej. I përshëndesim të dy se të dy janë të jashtëzakonshëm. Të jashtëzakonshëm. Janë në Amerikë akoma. Janë në Amerikë, janë në Amerikë, mos gaboj në Las Vegas. Tani po si kam takuar. Na thuj diçka për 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 Verën se Nga ato filma ti shumë mirë e the, nga disa filma në fund të viteve 80 që ishin shumë të spikatur nxënësit e klasës time, apo dhe dy tre të tjerë, ajo kaloi në këto me cekën me me humorin në fshatin tonë. Po mirë, po, po ke, ke mirë, ke, ke një gjigant i artit dhe i humorit të qytetit vet, se po, Bera, Bera dhe moderatore në, në këtë. Dhe moderatore fitoi dhe uh, humoret me të ishin pambarim, sepse ne kishim... Humor, Po, po ku të bashkohej Vera me të madhin Koço Devole, me Agron Llakajn, që Gonin gjej rastin ta përshëndes. Tani na thuj diçka për për uh, Koçon një herë. Uh, Çfarë kujtimesh ke? Na thuj diçka. Koço uh, përveç se unë mendoj që ishte pena që shkruante materialin, Pastaj pas Koços Agroni ka vazhduar, domethënë vetë, por Koço edhe në tavolinë ishte i jashtëzakonshëm dhe unë. Po na thuj një histori me Verën, me Koçon, me Gon Llakën, na thuj një detaj, një kështu që Po ça të them, kemi bërë një Eva dhe Adami për Vit të Ri, po. edhe duhet dilnim me duhet dilnim si me gjethe fiku. Po. Edhe Koço tha, pa problem fare, tha, unë tha i vesh ato streçet e balerinëve ngjyrë mishi, që të krijoj po, ideja po, po. që ishe me gjethe fiku. Goni tha, s'e kam problem fare, tha, po dal dhe unë. Unë hezitoja dhe prisja tashti të flas Vera, Vera tha, jo, në mënyrë absolute, më hiqni, tha. Unë tha, nuk dal, ashtu. Edhe fillonte humori tashti ça ke ti më shumë se unë, unë kam një gjë që ti s'e ke, po në tavolinë ishte një mrekulli. e humorit. Përfundimisht kemi dalë me geta të bardha që normalisht në aspektin si ta them filmik apo të të xhirimit para kamerës nuk të krijonte idenë e Evës dhe Adamit, pra ne e hanim mollën edhe Koço kafshonte dhe bëhej presidenti Mejdani. Goni kafshon, i kam në YouTube, ke kanali im Robert Çitozi, është kjo pjesë video. Po domethënë u, u, u veshët a u zhveshët? Tashti veshëm geta të bardha pra për t'u duk si, sepse o do ndronin Verën si, si prezentatore, që nuk e bën, dhe pranuan më mirë të bëjnë një, një, ça të them, korrigjim që nuk i shkonte atij momenti Eva dhe Adami, por nuk di çfarë them, Tinka Kurti ishte... Vetë luanit ju telebingo, e kishit, e kishit të mundësi? Ne na jepnin, me thënë, nja 5 bileta, po? Unë ja jepja mamas dhe gjeja që mamaja kishte ble dhe 20 tjera me lekët që i jepja unë. Po, dhe blej një biletë. A fitove ndonjëherë vetë? Mami thonte gjithmonë vetëm për një, po vetëm për një, po kanë fitu të tjerë njerëz që na kanë falenderuar. Por a fitove ti, ti? Jo, unë s'fitova. Asnjëherë. Po unë fitova një rrogë që ishte gati, mos them më e madhe se rroga që kam sot si profesor doktor. Ça thua? Po se ishte 1000 dollar. Tashti s'po të tregoj në një, nuk po të tregoj në një sekret, ishte 1000 dollar, që do të thotë dollari në atë kohë në 97-ën kapi dhe nja 2 orë 2000, 2000, nja 2 orë në mars ka kap dhe 2000, por po themi 1500, që do të thotë ishte 1 milion e gjysmë lekë. Po, por ishim të ri, ishim jo të martuar, ishim jo prindër të përgjegjshëm dhe siç merrej shkonte me shok, me miq, me festa, po nuk jam pishman. Foto tjetër. Jeta duhet shijuar në çdo moment. Këtu jemi në Bukuresht, por si profesor. E, do të mbas. Këtu jam si profesor me një nga drejtuesit e asaj kohe të Akademisë së Sportit të Bukureshtit. Zonjusha ishte pedagoge e re Monika, sot është zëvendësrektore e Universitetit Kombëtar, një marrëdhënie e shkëlqyer me ta, jo më larg se vjet kam qenë, me Rumaninë kam një dashuri gati gati si me Gjermaninë. Ecim pak më shpejt, edhe koha na është kufizuar, ju lutem regjia pak më shpejt fotot. Po, me Pali Kuken këtu, Pali të zbuloj. Bashkë me Petrin. Bashkë me Petri Boza. Se s'du të them, se po. vinim bashkë edhe... Qartë, foto tjetër? Po, ajo vajza është soprano e Teatrit Operas dhe Baletit. Me Verën prapë këtu. Kemi qenë duke... Kështu djalë king, kështu, si, si djalë i bukur, kështu që... Po ku ti gjë? Kishe kështu probleme, kështu, të ngacmonin gocat? Jo, fare, fare, absolutisht. Unë isha nga ata, nga Telebingo në shpi, nga shpia në Telebingo. Ore, ça bënin gocat, jo ça bëje ti? Nuk e di ç'bënin. Mos se kështu target ke qenë tani, leri. Atëherë do të dish një gjë. Të ma lejojë Irena bashkëshortja, që kur jemi lidhur bashkë, jemi lidhur. U njohtëm në një tavolinë miqsh, i kisha thënë nuses shokut tim ngushtë që kur prezantonte Telebingon, s'e pëlqeja fare. Edhe unë pata një lloj kështu, edhe shkova në Berat dhe i thash kam prenotu turizmin, dy muaj do rri këtu derisa të më thush po. Ua! Foto tjetër duhet të jetë bashkëshortja jote kam përshtypjen. Inshallah. Jo, jo këtu jeni, ja do do të vim te bashkëshortja. Këtu, këtu është instituti Vojo Kushi. Ky zotëria i gjati, po, është profesor doktor Fatmir Dibra, gjej rastin ta përshëndes dhe ta falenderoj. Në krah ka profesor Kasën me kostumin e zi, rektorin tim të sotëm. Jo më larg se dje kemi qenë për të bërë një marrëveshje me një universitet të huaj. Në krahun tjetër nga ana juaj është profesor Gazmend Goci, babai, babai i Altinit. I Altinit. Atje në cep me atë lulen prapë jam unë. bashkuar me këta të Po sepse unë sapo kisha qenë me një delegacion të Bundestagut gjerman brenda, këta po bënin foton, Shoku im i brezit tim, mundësi kampion Kujtim Kapedani, edhe pedagog sot, dhe me radhë, Zenel Kokomiri mbrapa, dentisti i studentëve, një burrë me legjenda dhe, me histori. Dhe ti me ato dosjet. Dhe unë kam qenë me letra duke përkthyer Engelbert Nele, kryetari i, i seksionit të sportit në Bundestagun gjerman, një burrë i rrallë, të them dhe një gjë që kur më ka lind Gerti, djali, Aq mik e kam pas dhe aq ndikim ka pas mbas ardhjes tij, saqë doja t'ia vija Engelbert, se më vinte edhe Bert, Robert, edhe engjëlli i Bertit, më tha Irena duhet marrë 15 ditëshi me i thonë çunit emrin. Sot modë janë emra të shkurtër. Edhe tha unë e di që ti ecën me emocione. Foto tjetër. Gert, ia vuri goca. Tani këtu, tani na thy dhe një herë, duhet thënë, kjo nusja jote, si quhet bashkëshortja jote? Tashti, profesor, një ish rektor i joni, profesor Agron Cuka, thot mos thoni kurrë nuse, sot është nuse, Por, se nuse është vetëm ditën e dasmës, dhe themi ne ja, po pres nusen, po pret bashkëshorten? Mirë, okay. Si quhet bashkëshortja? Irena, Irena mësuese prej mbi 15 vitesh tek Petronimi. Kujt i kishe thënë që s'e pëlqej fare atë? Një nuses, një shokut tim që kishin mbaruar bashkë. Si tha, më tha njëra, tha që kështu kështu. Jo, nuk tha ashtu. Ne ishim takuar në tavolinë. A ishe takuar? Po unë me qëllimin, jo unë me qëllimin për të parë se më kishte vdek mamaja dhe këto erdhën për ngushëllim, ky shoku im me nusen dhe thotë ajo, tani shtëpia ka nevojë për një zonjë. I thashë unë hajt na e gjej ti, unë duke bërë shaka. Kur tha, kam qenë në një dhomë, tha mos u mos bë shaka, se është natyrë shumë serioze, shumë korrekte, shumë pedante dhe është shenja e Luanit. Kush e di ç'është Luani? Dhe ti shkove, dhe ti shkove në Berat? U takuam këtu, Irena nuk më përgjigjej, sepse Po? Domethënë. Po mirë, do lodhë qenë çikti, çfarë do bënte Irena? Po dhe ti shkove në Berat? Ë, dhe sistemi im bëri që të vinte Irena me një shoqen e vet, pastaj takova ë babain e Irenës ndjesë pastë me dajën e saj. Edhe po nga Berati edhe aty nisi një histori në shtator bëjmë 25 vjet që jashtë çdo lloj fjale të tepërt të them në 25 vjet ka qenë investimi më i madh që Irena më ka kuptuar me të gjithë plus minuset e mia dhe më ka dhuruar Dy fëmijë që tani jam Berti, i pasur tani si askush tjetër. Aty më po. Sepse kam kërcyer si askush tjetër. Por Irena edhe Irena ka kërcyer, po s'duket Irena më. Po sepse Irena po. nuk është dashi në horoskop, edhe Lëre dashi, lëre këto dashi tani. Po mos i po lër. Do të ti aty u po, unë vija, unë vija nga sporti. Unë vija nga sporti dhe dasmën do ta mbaja unë. Po dasma kishte edhe një moment. Tek ish Arbana, Arbana. Po, dhe dasmën do ta mbaja unë, por dasma pati dhe një moment të një thyrje të vogël, sepse nëna sa kishte bërë vitin, ne pritëm të bëhej dasëm dhe një këngë e vendosur me iniciativën time, dy të mira etj etj për nënën dhe për bashkëshorten. Për ishte dy. Ah, okay. Cila cila është e para? Ah, okay. Edhe ka qenë një moment. Qave? Unë qaj me lajmet. Ndonjëherë qaj kur shoh edhe ty duke bërë një. Filloi intervista qave. Po sepse më vure dy njerëz që kanë dhënë gjithçka për për. Po nga ata do ta nisja unë se ishin ata që je ti. Kjo është familja. Kur kanë qenë të vegjël, po e nis nga vajza, Robert, Irena, Robena. Jo me V, ah. jo me V, me B, Robena. Jemi të dy bashkë, Irena shpesh herë më thotë, prap i pari ti. I them, hë, ma leo për moshë, jo për vlera. Gert është maturant, një djalë i mbarë, serioz, di ça do, besoj fort që do të jetë një nga mjekët e ardhshëm të këtij vendi. Është aktivizuar, nëse mund ta përmend, profesor Bashkim Delin, kolegun tim, ish futbollistin e Dinamos, kemi qenë në një departament, ka bërë futboll, ka bërë ca kohë me një kolegen time basketboll, Ledina Koçi, dje mos gaboj ka marrë gradën doktore shkencave. Edhe Robena ka bërë ca kohë volejboll me trajnerin e kombëtares, kolegun tim Altin Martiri. Sa e gjatë është Robena? Me, Robena është më e gjatë se ëma, domethënë mund të jetë një 70, ndërsa Gerti dhe 2 cm po më kap, po është kështu i brishtë, elegant si mamaja. Robena është përgjithësisht në, në konstrukt më ka ngjarë mu, por babai do punojë me bindjen e saj dhe me vullnetin e saj për të ndryshuar ca gjëra të vogla. Foto tjetër? I kalojmë Kemi qenë në një dasëm aty. Këtu je me kampionen e botës në karate. Në në judo? Në judo, më fal, në judo, Majlinda Kelmendi. Kemi qenë në konferencën e Universitetit të Prishtinës. Është e madhe me vërtet? Nuk nuk mund të ketë sporti. Unë mendoj që në Kosovë ke femrat e kësaj gjenerate, po themi. Ajo është është ajo, po, po vijnë të tjera. Ka të tjera. Pas, po ajo është, ajo është e jashtëzakonshme. Ajo është e jashtëzakonshme. Dhe nëse marrim, po themi, kemi shumë emra të mëdhenj, se nuk po dal në kohën e Latasës e tjerë e tjerë, po them në këto 10 vite, është kjo sportistja 15 vite, në Kosovë besoj është ajo, po në Shqipëri ne kemi Luiza Gegën, ka qenë studentja ime. Po pra, Luiza ka qenë studente. Ka qenë studentja ime. Si ishte si studente? Jashtëzakonisht e mirë, kërkuese, që për aq pak kohë sa kishte, unë surprizohesha me nivelin e saj të përgatitjes, sepse një kampione do të jetë kampione kudo. Nuk mund t'ia lejoj vetes që unë jam kampione në sport, po aty do më tolerojnë. Ndryshe imazhi i saj do ishte i cunguar. Kështu që unë gjej rastin që të them, një Luizë e madhe, jo vetëm në sport, po dhe në. Në dije. Foto tjetër, duhet të kemi dhe dy apo tre, se ju e dini. Jemi, jemi në fund. A, këtu tani më thuj disa emra sportistësh që ju i keni dhënë mësim ose janë arsimuar në institutin Vojo Kushi ose Universiteti i Sporteve tani. Këtu nuk jam me studentët e mi, jam duke dhënë, jam në Rumani, duke dhënë një leksion. A këtu jeni në Rumani? Mbi... Po është gati si ajo salla juaj atje. E, po ashtu duket, po jam në Rumani, jam duke dhënë një leksion për aging apo për plakjen edhe për ndikimin e aktivitetit fizik në parandalimin e plakjes, por e marrim sikur janë student, kudo student janë, janë forca që lëviz botën, që ndryshon sistemet. Ja, duhet të jetë foto tjetër, foto tjetër? Duhet të kem foto tjetër. Foto atëherë, në brezin tim, në brezin jo, atëherë do ta stop. S'ka gjë. Lutem. S'ka gjë. Ky është ekipi kombëtar i bejsbollit shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një foto e vitit 1917. Hera e parë që e shikoj. Po po, prandaj e kam një mrekulli. Vetë. Atëherë më pyete për emra. Tani po, do po, po jepi. Do, do t'i kthehemi pastaj asaj. Do të thënë, si ka mundësi këtë s'e kam kuptuar. Këta ishin emigrantët e parë. Tani lanë krrabën atje në fshat se këta nuk ishte, ça ishte Shqipëria 1917 dhe kombëtare e bejsbollit, ne s'kemi sot bejsboll. Ma shpjego ti çik mua këtë. Kam përshtypjen që kemi. Bejsboll? Ka filluar. Ku? Jo bejsboll, po një tip, një gjë e re për Shqipërinë, regbia. Nuk e di bejsbolli është apo jo, po po tentohet edhe me gjëra të tjera. Mirë, mirë, okay. Po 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 është bejsboll, se shikohet edhe. Po gjithë veshja, por kanë shkuar në një vend me tjetër dimension. Po si lanë krrabën atje dhe morën po, shkopin. Po, po, po. Kjo më ka. Sepse t'i ofron sistemi. T'i ofron sistemi. Berti ti duhet të bësh një ekip bejsbolli në nder të këtyre djeve nga fshati, nga fshati. Kam kohë. Pa ja, ti ke kohë. Po tash ti. Pikërisht pse je shumë i zënë ke kohë. Në këtë moshë që po unë jam, unë nuk bëj hapa pas, po në këtë moshë unë duhet të udhëheq brezat e ri të pedagogëve. Po. Kam do marr dhe një së shpejti, por nuk po e dekonspiroj emrin, në udhëheqje doktorature, kam artikuj për të bërë dhe jo, kam dhe dy objektiva për të realizuar. Kë? Nga full profesor. A, e kuptova. Për të shkuar drejt akademikut, ndoshta si i pari nga sportet. Se sa do e arrij nuk e di, por unë në momentin që kam marrë në datën 8 dhjetor titullin full profesor, unë nuk do bëj atë që bëjnë shumë njerëz të tjerë në Shqipëri rëndom, që mbarova, këtu e mbylla dhe tashi gjumë. Ky është momenti që dimensioni jot i profesorit thotë profesor Kasa, profesori nuk është një profesion, është një dimension. Dhe këtë dimension o e ke, o s'e ke. Foto tjetër që të vim te ajo pyetja, t'i kthehemi pyetjes. A jo, kjo S'ka problem. Kjo është e kryeministrave, unë do të, do të nga kam përgatitur këtë pyetje Berti. Okej, sepse ndoshta Nga këta kryeministra 33 sportist që është marrë me sport është Edi Rama. Po. Dhe shumë pak të tjerë. Të thotë gjë ty ky? E ke njohur Edi Ramën sportist? Uh, unë e kam takuar, uh, mos gaboj, dy herë në jetën time. Po. Uh, një herë në ato refleksionet e famshme. A, në Institutin e Arteve? Në Institutin e Arteve. Po. Sigurisht që uh, kryeministri ndoshta s'më mban mend. Jo, dhe Ilir Meta me peshëngritjen. Po, dhe Ilir Meta, po, po jo në nivele të, të larta. Po Edi Rama ka qenë dhe edhe në kombëtar, po, edhe në kombëtar. Kombëtar në basketboll. Tashti rri shtrembër dhe folje hakun, po? ë pavarësisht se çfarë niveli ka qenë basketbolli ynë, po? ai ka qenë në nivelin e kombëtares. Po kombëtares, e kuptoj. Dhe po sport, kryeministrat e tjerë asnjë. Dhe një një sportist, edhe artist, bashkë, kur bashkohen të dyja bashkë. Që ke bërë e dramist? E para punës, për të thënë të drejtën, ai është kryeministri im si çdo shqiptari. Po, mirë, mirë. E dyta, unë jam në një universitet publik i cili financohet nga shteti dhe nga pozicioni i pedagogut besoj që detyrimisht jemi, duke qenë që financohemi nga politikat sociale dhe nga shteti, ë je jo i detyruar, por je pak në në të majtë ose në qendrën e majtë. Ti duke je, je besuar në politikat sociale. Je bërë dhe pjesë e politikës. Foto tjetër duhet të jetë Po e përmenda pak profesor Gjenushin në vitin po. 95-96. Ke kapërcyer jo, ti ke Partinë Socialdemokrate, po. Kandidat i Partisë Socialdemokrate dhe po. pastaj në vitin 2021 Ke qenë kandidat i partisë krijuar nga zonja Topalli. Lëvizja për ndryshim. Shkurtimisht se jemi në fund të, domethënë pa diskutim. Domethënë pse ishte kjo dhe e quan dështim? Ë, jo. Se nuk u zgjodhe deputet. Asnjë hap të jetës time kur unë kam jam bindur për ta bërë, e kam menduar për ta bërë, nuk kam qenë i sforcuar ë për një arsye të fortë, për ta bërë, po e kam bërë me bindjen time, e mirë, e drejtë apo e gabuar, atë e gjykojnë ata që do më votonin apo jo, por unë kam shkuar me bindje. Një mik ose dy miq të mi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës më dhanë një indicie që zonja Topalli, një rast i rrallë në politikën shqiptare që ka treguar që një politikë maskiliste, shpeshherë konfliktuale dhe shumë të ashpër, ajo arriti të bëjë karrierën e vet deri në kryetare të Kuvendit. Ndoshta kryetarja e parë zonjë në dhe unë nuk e kisha takuar asnjëherë. E s'kishe Vendosa të takohem, jemi takuar në një nga lokalet e famshme të kryeqytetit. Kemi bërë një bisedë të gjatë, mbi një orë. Unë kam dash garancitë e mia, domethënë kush është qëndrimi, ku është pozicioni i kësaj partie të re, si është, si do të jetë lëvizja për ndryshim përballë Berishës, përballë Metës, përballë Ramës, përballë Bashës, po them, sepse ishte Po. Ok, ishte një konflikt jo i vogël midis zonjës Topalli Zonja Topalli kishte shumë të drejtë. Dhe besoj që koha i dha të drejtë. Atëherë unë i kam thënë, kush është pozicioni juaj në raport me Berishën? Tha, Berisha është, si me thënë, është larguar. I thash jo. Në bindjen time, Berisha nuk largohet. Atëherë aty kam kuptuar që ajo është një femër sa e fortë, aq edhe mirënjohëse për ata njerëz që kanë kuruar karrierën e saj politike dhe tha, ai zotëri tha ka kuruar karrierën time pavarësisht çfarë aftësish mund të kem pas unë apo kontributesh dhe unë nuk mund t'i dal ndesh, por mendoj që sot PD-ja ka një lider tjetër dhe unë jam përballë atij. Hym, nuk do hiqja asnjë emër nga lista, unë drejtoja listën e Tiranës, pavarësisht se kishte emra të jashtëzakonshëm edhe ke lista e Tiranës. Sa vota mori? Nuk di ta them përqindjen, po populli nuk e besoi masivisht këtë projekt. Dhe zonja Topalli na mblodhi, tha nëse doni të vazhdoni, mund ta mbani vulën e partisë, pa asnjë problem, por duke pas këtë rezultat, unë shikoj që do të jetë një ndërmarrje shumë shumë e vështirë dhe pa zonjën Topalli në krye, pavarësisht se ishim personalitete nga arti. Sot si e shikon zonjën Topalli aty në Partinë Demokratike? E shikoj në habitatin e vet. E shikoj në habitatin e vet. Ajo aty ka qenë. Ndoshta Basha e detyroi për të shpërthyer në këtë formë, siç PD-ja ka krijuar shumë parti. Çik si ngushtë po i rri kjo lloj Partie Demokratike zonjës Topalli. Tashti ata janë, ata janë, kam përshtypjen që karakteri i saj kurrë nuk është që të rri urtë apo të jetë në cepin e historisë. Pyetja është pse zonja Topalli po rri urtë? Nuk besoj se po rri urtë. Po jo, urtë po s'dihet fare. Unë e kam ndjekur edhe në parlament, e kam parë, ka bërë Shumë rrallë, shumë rrallë. Po shumë rrallë, po shpesh herë, po po ai zjarr. Po shpesh herë ajo zgjedh hesht me ca emra që janë në parlament sot që S'është faji i zonjës Topalli jo, që në krah, që në krah ka ca emra që Jo, po flisja në krahun tjetër. Ore po themi te krahu PD-së, jo, po lëre krahu tjetër, krahu tjetër është pushtet. Atëherë. Ata janë pushtet atë ç'punë. Ajo parti, ajo parti është një investim dhe nuk mund ta mohojmë që është investim në të gjithë këto 35 vite tranzicioni shqiptar, por që ka nevojë për një shkundje të fortë, për një leadership të ri dhe besoj është rast unikal, rasti i zotit Berisha mbi 35 vjet në krye të partisë, i vetmi besoj në ish Europën Lindore, që mban drejtimin, absolutisht unë jam shumë i vogël për të diskutuar votën e mbështetësve, por unë mendoj që nëse duan të bëjnë një përballje për marrje pushteti, ka nevojë për një vizion të ri, për njerëz të rinj, për t'i dhënë një impuls edhe më të madh. Ai gjeneron, ai është karizmatik, ai është shpeshherë shumë konfliktual, se 97-ta do donte një diskutim shumë gjatë për t'u bërë, okay, por shpresoj që zonja Topalli të jetë në mbështetje të të rinjve. Ambasadori i Paqes, ju falenderoj, e kam marrë në Universitetin AAB të Prishtinës nga Federata e Paqes Universale. Është edhe aty një drejtues i saj, një nga miqtë nga tanë të sportit, Defrim Etasani. Gjej rastin ta përshëndes, ta falenderoj që besuan, por propozimi për këtë, ta quaj titull, çfarë emri t'i vë, për këtë vlerësim, ka qenë nga profesor Lek Sokoli. A, Lek Sokoli. A... Pra, konferenca organizohej, organizohej, e kam ndjekur emisionin tuaj me profesor Lekën, një person i jashtëzakonshëm me energji të pashtershme, që ka qenë mbështetje jo vetëm për mua, për shumë e shumë e shumë. Pedagogë të rinj dhe të moshës time, i ka krijuar mundësi, i ka krijuar hapësirë në këtë konferencë që organizonte Instituti i Sociologjisë Shqiptare. Unë isha i surprizuar kur vetë sekretari i përgjithshëm për Europën, një francez, më thirri emrin, sinqerisht ishin surprizat që dinë t'i bëjnë profesor Leka, po edhe ju. E vlerësoj. Edhe ju. Foto tjetër, mos gaboj, është edhe një foto ose A, ky është libri juaj, koncepti libri i fundit mbi të ushqyerit në sport. Tani, libri im i fundit me që, i vitit 2020. Okej, meqë ke koncepte bashkëkohore mbi të ushqyerit në sport dhe për ta mbyllur nuk ka më mirë që të japësh disa këshilla për të rinjtë se çfarë duhet të bëjnë sot që të kryqëzojnë, kryqëzojnë edhe sportin edhe të ushqyerin. Për ta pra, mbyllur më mirë se me këtë nuk mbyllim. Ne e nisëm kështu. Po pra, ne e nisëm dhe po e mbyllim kështu. Atëherë, ë duhet të them vetëm një fjalë që ky libër më ka marrë 5 vite dhe do merrte edhe 3 vite për të dalë nëse nuk do ishte pandemia. Pra nganjëherë populli thotë, po, nganjëherë populli thotë jo çdo e keq e vjen për keq, duke qenë online dhe duke qenë në shtëpi dhe duke mos dalë, arrita i dhashë dorën e fundit dhe e nxorra bashkë me sot është profesor i asociuar mjeku Qamil Dika, pedagog ke ne në atë kohë, në vitin 2020, por sot në Universitetin e Mjekësisë. Çfarë këshilla për të hyrë? Ë të merresh vetëm me sport dhe të lësh ushqimin, nuk është zgjedhja më e mirë? Të merresh vetëm me dieta dhe të lësh sportin, aktivitetin fizik, nuk është zgjedhja më e mirë? Çelësi i artë, siç e thashë dhe në fillim, është kombinimi i aktivitetit fizik me një ushqim të shëndetshëm dhe me një kalorazh të kontrolluar. Çfarë duhet bëjmë dhe çfarë nuk duhet bëjmë? Atëherë, duhet të, e para punës të ndjekim ato rekomandime që jepen nga njerëz që e kanë provuar në në numra të mëdhenj subjektesh, në popullata me qindra mijëra njerëz, kur kanë dalë në konkluzione. Ë e para punës thashë minimumi 30 minuta aktivitet fizik në ditë, 150 minuta minimumi në javë, kur them aktivitet fizik, ecje, ecje shpejt, vrapim, ushtrime nuk po flas për ata që kanë një xhep për të shkuar në palestër. Pra, unë po e jap për të gjithë ata njerëz. Më mirë në natyrë, në liqeni apo në palestër? Shiko, palestrat nëse janë, si me thënë, të kuruara mirë, të pastra, të ajrosura dhe janë në një dorë profesionisti, palestra nuk ka asnjë problem. Por nëse nganjëherë fitimi ulet, ngrihet etj etj dhe të ta nxjerr nga fokusi, qoftë dhe atë detergjentin për mos ta blerë më të mirin, po më të lirin, nganjëherë palestrat kemi dëgjuar myk i krijuar nga palestra, problematikë e krijuar nga palestra. Unë kam një palestër shumë të mirë, nuk po e, e them, aty në lagjen time, një model drejtuesi që nuk ka lidhje me sportin, po një model se po si një palestër. Po vetëm ajri, do Ndërsa ajo që unë kam bërë në projektin me të moshuarit, që ka qenë vetëm në natyrë, kushdo që thotë s'kam para, jam në kushtet e ekzistencës, ja ku është Dajti, nëse jetoj në zonën e e Linzës apo Freskut, ja ku është parku i liqenit, dhe unë thashë, 5.000 hapa vrapim i bëj në shpi pa pas pistë vrapimi, jo se s'e kam mundësinë për të blerë një pistë vrapimi, por e gjej më të arsyeshme. Sa duhet bërë në 24 orë? Unë mendoj që jo, minimumi janë 6.000 hapa. 6.000 hapa. Por, për të gjithë ato nëna, baballarë dhe sidomos gjyshe dhe gjyshe, që i shoh për krahu me njëri tjetrin, Dhe dalin dhe ecin, po ecin, si me thënë, nëse do e krahasoj me makinën, ecin me çerek marshi. Ajo nuk i jep, është më mirë se të rrish në shtrat, por, nuk, por nuk që mos të arrish të shtosh pak rrahjet e zemrës. Pra, ato duhet të ecin, nëse dikush do t'ia rekomandonte shpejtësinë, ato duhet të ecin minimumin me 60 hapa në minutë. Ne në projektin tonë, shkuam me moshë nga 65 deri në 92 ishte më i madhi në moshë, ne kemi shkuar deri në 90 hapa në minutë, unë vetë që jam 60 për 61, unë të gjithë ecjen time e kam me 120-125 hapa në minutë, që është gati gati ndan ecjen me një pra, ecje sportive, po ta quajmë. Okej. Okay. Kështu që po ata mund të luftojnë që thonë unë dal eci, është shumë e rëndësishme me çfarë intensiteti. Po Ushqimi është ndërthurje. Pra, një ndërthurje midis. Ti thoya fut vrapin aty dhe kthesh ha, ha një gicë aty pastaj. Tashti, tashti, nëse ti atë vrapimin e bën çdo ditë dhe e ke stil jetese, ti han normalisht. Atëherë, nëse do të ishte baza, frutat dhe perimet, nuk dua t'i jap recetën time, por nëse ata do arrinin dhe me mekanizma shumë thjesht që s'është ky momenti, kalkulohet sa kalori ti merr me ushqimin, si janë tabela, një kokërr vezë të jep kaq, një domate të jep aq, pra krijon një një ide të përgjithshme se sa kalori duhet marrësh dhe ti po vure në ekuilibër kaloritë që merr me ato që djeg dhe duke e shoqëruar me aktivitet fizik, ti do kesh një jetë të shëndetshme, Ti do kesh një jetë cilësore, unë sot, mbas problemeve që kam pas me shëndetin, nga mbipesha, jam më mirë se kurrë. Ha darkë? Jo, nuk haj, haj vetëm një ose dy, o një mollë dhe një banane, o, po. Dhe mbas cilës orë ti nuk ha më gjë? Rrushi është një bistak rrush i zi, jo i bardhë, është mëngjesi im sot. Edhe tashti që s'është në sezon. Jo, mbas mbas cilës orë ti nuk ha më gjë? Mbas orës 7, 7 e gjysmë. Nuk ha më. Jo, jo, si danezët, danezët jo, po thanë, po, po të ftuan për po sa herë shkoj ke ime motër në Danimarkë, E, ata Ai është dreka dhe darka është në orën 6, 6 e gjysmë. Po, s'ka më pas. Dhe prandaj janë elegant, slim, dhe janë qyteti gjithë shteti. Po Danimarka që nëse ka 1 milion banor, janë 2 milion bicikleta. Ndoshta dy bicikleta për banor. I kam parë atje atë atë korsinë e po pra, Kopenhagen, po jo se e tmerrshme. I dashur Gandhi. Ishte më e madhe korsia e bicikletave se sa korsia e makinës. Jo se s'kan para për makinë, po ata ruajnë mjedisin. Dhe bicikletën e merrje e merrje ku doje ti, ishe ishe falas ishe lirë. Sepse ata ruajnë mjedisin. Ata e kanë paranë për të bërë një jetë me makinë. Robert Çitozi, të falenderoj shumë, ishte një bisedë shumë utilitare, kjo Universiteti i Sporteve. Këtu kam shkuar 20 vjeç, Kam kaluar 60-ën, është një institucion që është transformuar jashtëzakonisht shumë. Dje kishim një delegacion nga Shkupi, që kur kanë parë laboratoret tona, kanë ngel të mrekulluar, janë mbi 1 milion e ca euro të fituara nga projektet që, se duhet kesh dhe njerëz që dinë të shkruajnë projektet, dhe është nga institucionet më moderne, ne jemi në fakt i vetmi universitet i sporteve, por gjej rastin të bëj një thirrje maturantëve? Mund ta bëj? Po patjetër, që të vinë atje. Atëherë, pse duhet të vinë në Universitetin e Sporteve? Sepse aty nuk dalin vetëm mësues të edukimit fizik dhe edukimit shëndetësor, po aty dalin dhe menaxherë të sportit dhe turizmit që kemi programe master, aty dalin dhe guida turistike, aty dalin dhe animatorë turistikë, aty dalin dhe rehabilitues ose fizioterapistë të dedikuar për traumat në sport. Pra është një shkollë e cila dhe dhe trajner fitnesi, kryesorja në fakultetin tim, që do të thotë në këtë botë që sëmundjen e shekullit ka problemet e peshës dhe të palëvizshmërisë, një specialist i mirë që mbaron Universitetin e Sporteve, tregun e punës e ka të hapur. Okej, të falenderoj shumë. Të falenderoj edhe unë shumë Landi dhe në emër edhe timin dhe të familjes time, po dhe të gjithë komunitetit të sportit, Këtu po e ndaloj, jo të gjëje tjetër. Të falenderoj që më dhe mundësinë të jap dhe disa mesazhe edhe për shëndetin, edhe për sportin dhe për pse jo dhe për një politikë më të mirë dhe për një paqe që e presim në këtë vend. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit ju. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot. Publicitet dhe nga unë Roland Qafoku, mirupafshim. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit Irea, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin Irea për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin Irea.